Përshëndetje, mirëmëngjes, gjithë teleshikuesve, mirë se vini në transmetim drejt për drejt në ekranin e Report Televizion. Nisim edhe mëngjesin e sotëm me Emisioni Shtypi ditës dhe ju. Së pari do të njohim me gjithë titullarët e gazetave të mbërritura në redaksi. Numri i ditës së sotme, ditën e premte për 16 mars 2018. Nisim pa humbur kohën me të përditshme shqiptaria.com. Jemi në ekran gazetën shqiptaria.com, jemi së pari me kryer artikullin. Propozimin e Kuvend, Partia Demokratike kundër përkujtimit të rrëzimit të statujës Enverit. 9 deputet Partisë Demokratike kërkojnë shfuqizimin e ligjit të Berishës për ditën e rrëzimit të bustit të ish diktatorit. 20 shkurti të hiqet si dita e përkujtimit të viktimave të komunizmit, të caktohet 26 shkurti, dita kur u ekzekutuan pa gjyq 22 intelektual. Nga Adriatik Doçi në faqen 6 vjen ky artikull. Me dhe mi tek shqiptarja.com shojnë edhe pjesën e sipërme. 10 vjet nga tragedia Gërdeci, familjarët e viktimave letër Arta Markut, rihap hetimet. 1 dekad nga tragedia pa fajtor, Report TV është ndalur në familjen Durda që ka humbur djalin 7 vjeçar Erisonin. Akuza e nënës Zamira Durda. Gërdeci është bërë gur peshoreje për 2 krahët e politikës. Ata e konsiderojnë aksident teknologjik, por është krim shtetëror. Nga Ersen Rusta në faqet 4 dhe 5 shohim edhe në foto Zamira Durda në kolegun Rusta dhe letrën dërguar kryeprokurores Arta Marku. Zbardhet dosja si nusja mashtroi vjerën të pinte helmin. Pije e ka bërë hoxha. Si u zbulua vrasja e Lirie Lamit, dëshmi e 21 vjeçares Mariana Çmeta nga sherret me vjerën deri tek nata e vrasjes. Debatet në Kuvend, Basha ndihma ekonomike shkon për luks qeveritar. Rama më parë ndihma ekonomike ndahi mes klaneve të PD-s, 10.063 familje që kanë përfituar për të parë ndihmë ekonomike në faqet 2 dhe 3. Opinion nga Fatos Çoçoli, si ndalojnë financimet okulte të partive. Për llogaritje jo zyrtare flasim për fondet nivelit të 180 deri në 200 milion euro që kanë qarkulluar në duart e partive tona kryesore në fushatat zgjedhore që nga viti 2002 e këtej, në masën mbi 80% të pakontrolluara nga institucionet shtetërore përkatëse. Ligji për partitë politike është i vitit 2000, vjon faqen 12 opinioni nga Fatos Çoçoli. Dhe së fundmi intervista me Mushaj, ligji për gjuhën shqipe në Maqedoni ende peng i marrëveshjes së Ohrit. Situata gjuhësore në Maqedoni shumë larg nga ajo që duhet të jetë, pritet një luftë e fortë për hartimin e akteve nënligjore. Detajet pra i gjeni në faqen 14. Ishte gjithçka e pastruar në faqen e parë të gazetës shqiptaria.com. Kalojmë tek radhës, shohim gazetën Panorama. Kemi në ekran kryertullin e gazetës Panorama për zhvillimin më të rëndësishëm. Flet Artan Lame, pezullohet ligji 7501, tokat për ish pronarët. Kreju Aluiznit sqaron si do të verifikohen tapit e ndara me ligjin 7501 në 12 bashki. Tokat e pezulluara do përdoren për kompensim e investime në faqen 9. Arta Marko tregon hetimet nga Tahiri te rihapja e Gërdecit dhe 21 janarit. Flet prokuroria e përgjithshme, hetim kontratave të lobimit Partisë Demokratike. Në foto shkrye prokuroria Arta Marko. Mbetemi tek Panorama me tjera zhvillime. Dhëndri rrëfen sherrin e nusës me vjerën, i gjeja duke u përleshur nëna me shenja në fytyrë. Djali 47 vjeçares vrar tregon historinë, i dha lëng portokalli me helm dhe më pas e mbyti me duar. Faqet 10 dhe 11 keni mundësi të gjeni në foton në nusja Mariana Çmeta dhe majtas është dhëndri Olti Lami. Vetëm tek Panorama, Basha akuzon se hoqi bukën e gojës Rama pse u përjashtuan 19.000 familje, bëhet fjalë për ndihmën ekonomike, debati dje në Kuvend. Vendimi parkimi rrugët e reja me pagesë në Tiranë në faqen 8. Në parlament, Tavari Shluli, Majko kundër Ballës, po e teprojmë me ndihmën ruse. Nisma artistët fondacion për mbrojtjen e teatrit kombëtar në faqen 20. Fokusohen këto momente tek opinionet e ditës. Mentor Nazarko shkruan misteret e udhëtimit të zyrtarit lart amerikan Mitchell në rajon. Nga Jorgo Dhrami keni mundësi të lexoni pse nuk duhet dhoma e këshillimit. Dhe së fundmi nga Agim Janina, një shqiptar dhe një serbe sjellin konfliktin nuse vjera. Ne përmenduam edhe numrin e ditës sot me ditës së premte në gazetën Panorama, zhvendosim më njëherë tek radhës, do të shohim gazetën Mapo.
Dhe me gazetën Mapo me kryartikullin për zhvillimin më rëndësishëm, atë kemi në ekran në këto momente. Hetimeta u pendua financieri i Habilajve, Seita i dëshmon në prokurorinë e Katanjas. Nezar Seita i ekstraduar në Shqipëri në shkelje të ligjit ka pranuar të dëshmojë në prokurorinë e Katanjas, në fakt i ekstraduar në Itali duhet ishte, ku ka dhënë një rrëfim të plotë mbi grupin e strukturuar të trafikut të drogës të quajtur Habilajt. Krimet e rënda kërkojnë me letër porosi që dëshmia e Seitaj të vihet në dispozicion të hetimeve ndaj ish-ministrit të Brendshëm Semir Tahiri në faqen 5. Ekspozita në Venecia Vangjur Shmio, arti i Ditës në piktur. Bashkëpunimi Mapo Danas si po e ndryshojnë narrativën serbo-shqiptare, dy gazetar. Nga shtatori deri në dhjetor ata botuan në Mapo dhe Danas artikuj që goditën narrativën negative të medjes që i përshkruajnë serbët dhe shqiptarët si antagonist. Misioni i OSCE-s ka vendosur të vazhdojë të mbështesë shkëmbimin e gazetarëve nga Serbia dhe Shqipëria. Këshillat bashkiake, largimin nga LSI, 4 këshilltarë i bashkojnë Partisë Socialiste. Nuk mund të qëndrojmë me PD-n e t'i bëjmë opozitë PS-s kundër interesave të zgjedhësve tanë. PD është futur në xhepin e fuqive anti-shqiptare, është sponsorizuar me parë të pista nga rusët në faqen 4. Rama Basha akuza për varfërinë, kokainën dhe rusët. Parlamenti diskutoi dje mbi ndryshimet në skemën e ndihmës sociale për familjet e varfra. Qeveria dhe opozita shkëmbyen akuza për nënfinancimin e skemës me fonde të pakta për të mbështetur këtë pjesë të shoqërisë dhe për keq menaxhimin e fondeve dhe të skemës. Bashkëpunimi Meta e Berisha në Azerbajxhan, bashkëpunim për gazin dhe turizmin. Suplementi Mapo Shëndet flet mjeku kur vendoset proteza e gjurit nga traumat deri te personat me artrit. Parandalimi i hemoroideve, ja cilat ushqime duhet ham, nga faqja 9 faqja 11 për gjithë ata që janë të interesuar për suplementin Mapo Shëndet. Intervista Arta Marku, dosja Tahiri, një shqetësim për prokurorin. Kryeprokurori Arta Marku, ftuar në Real Story me gazetarin Sokol Balla, nuk ka përjashtuar hapjen e dosjeve të mëdha të tilla si Gërdeci e 21 janari. Koment nga Enrico Ceko, pastrimi i tregut dhe jo deregullim i tregut. Nga Paul Krugman, mund të lexoni, njeriu që shndron pas luftës tregtare SBA-BE. Editoriali i Ditës nga Ervis Iljaza i debatet mbi varfërinë populiste, hipokrite dhe pas një zgjidhje. Varfëria shkakton gjithmonë emocione, aq më tepër kur pamjet të njerëzve që jetojnë nën minimumin e jetës dhe kundrejt çdo dinjiteti njerëzor shfaqen çdo ditë në ekranet shqiptare. Në këtë kuptim, politika, ajo që di më mirë se kushdo tjetër t'i përdor këto emocione në favor të saj, nuk lë rast pa shfrytzuar dhe duke bërë betejë në emër të luftës kundër varfërisë. Sigurisht që të bësh betejë politike për të eliminuar varfërinë është një kauzë që nderon çdo politikan dhe forcë politike, nëse vërtet ke ide se si mund ta luftosh atë, por e vërtet e dhimbshme më shumë se varfëria në Shqipëri është ekzistenca e një klase politike që në emër të varfërisë zhvillon çdo ditë debate apo krijon shfaqje me dhimbje e çdo familje e që vuan nga kjo fatkeqësi njerëzore. Ka disa ditë që është një debat, shkruan ndër tjera Ervis Iljazaj, të plot editorialin e Ditës e lexoni në faqen 7. Nga gazeta Mapo, me cilën përfunduam pam me gjithë detajet e mundshme faqen e parë, kalojmë te gazeta Tema. Kemi gazetën Tema në këtë moment në ekran, në foto nga debati i ditës djeshme në Kuvend. Akuza dhe kundrakuza, lobistët rusë të Lulzim Bashës trazojnë Kuvendin në faqet 4 dhe 5. Ky ishte ky artikulli. LSI kërkon të ribashkohet me PS-n, njeriu Ilir Metës, LSI nuk shkon dot gjikundi me Lulzim Bashën. Bashkëshorti Rovena Gashit ka zhdukur provat e 35.000 eurove dhurat nga dosja e deklarimit pasurisë. Faktet të gjithë ata që nuk ndëshkuan për Gërdecin dhe gjithë gënjeshtrat e familjes Berisha për Gërdecin në faqet 10-11. Kalojmë këto momente në pjesën e sipërme, SBA-Rusi, një luftë e re e ftohtë. Antena brenda familjes, Grigja dhe Saljanusi distancohen nga Gërdeci. Ballkani tashmë është plot me monumente të Miloševićit në faqet 12-13.
Merobaze shkruan kapitalet e Gërdecit në Partinë Demokratike. Për të kuptuar çfarë i ka bërë Gërdeci PD-s 10 vjet më parë dhe ç'po bën PD me njerëzit e Gërdecit sot, po ju vizatoj 15 marsin e 10 viteve më parë dhe këtë të sotmin. Kur Del Jorgji u shfaq në sheshin qendror të Vorës, pak pas mesditës së 15 marsit, disa orë pas shpërtimit me një fytyrë të shpartalluar dhe një qeshur e vjetër si fosil në fytyrë, që duke i kish ngrirë nga tmeri, isha shumë kurioz se çfarë do të bënte. Berisha kishte folur, vjo në faqen 8, opinion nga Merobaze, të plotë gjeni në brëndësi. Skënder Mingjozi shkruan, a mund të ketë një prill të dytë mes Edi Ramës dhe Ilir Metës? Dhe spunmi nga Benandoni mund lexoni, Gërdeci është mbyllur, fajtor janë viktimat. Faqe 8 dhe 9 i merrni të plota komente dhe opinionet e ditës në brëndësit gazetës Tema. Ne përfunduam dhe me këtë të përditshme për numrin e ditës së premte 16 mars 2018, zhvendosemi shohim numrin e gazetës Shekulli. Kemi këto mende në ekran kryertikullin e gazetës Shekulli me të tutimi së parë Arta Marku, çështja e Tahirit do të jetohet deri në fund. Prokuroria e përgjithshme e përkohshme flet për të parë për zgjedhjen në krye të institucionit dhe dosjet e nxehta. Zotimi se do të vazhdoj hetimi dosjes ngritur nga Prokuria e Krimeve të Rënda ndaj ish-ministrit të Brendshëm në faqet 6 dhe 7. Greqia legalizon kanabisin 100 ton drogë çdo vit. Greqi 5 konsorciume për kultivimin e kanabisit për përdorim mjekësor kërkojnë të investojnë. Një investim total që do të fillojë nga 400 milion dhe do të kalojë 1 miliard euro pas 2 vitesh. Përgjimet ndaj Jailt Çelës, Habilajt urin për vitin e ri. Seanca ish drejtori i policisë së Vlorës kundërshton vendimin për zgjatjen e hetimeve. Nezar Seiti rrëfet në prokurinë e Katanias të përfshirë njerëz të drejtësisë shqiptare. Kërkimet zhduken 2 vajza të mitura shqiptare në Greqi, policia në alarm, fier, vrasje Kreshnik Beqirajt zbulojnë gjurmëgjaku në banesën ku jetojnë në faqen 12. Masa e sigurisë gjykata e Tiranës lë në burg njeriun bomb Gentian Hoxha. Olti Lami, nusja i tha mamas që ta pinte lëngun se ka bërë Hoxha. Vrasja e vjehrës nga nusja në Kamzë zbulojnë dëshmit përpara hetuesve dhe ajo e 21 vjeçares tek Hoxha. Dibër largohet drejtori i PS-s që e rahën militantët e PD-s. I shefi i burimeve njerëzore në Bashki ka thënë dorëheqje, Ndrini Mataj ka vendosur të largohet nga qyteti Veri Lindor. Betemi dhe me disa zhvillime tjera te gazeta Shekulli. Kemi suplementin Shekulli Shëndet, yll ka themeli nën pesha, pasohet në Shëndet dhe cilat sëmundje fsheh. Mirela Hasanaj, alergjit pranverore, si të mbrohemi. Adriana Lapardhaja, edukimi diabetik, rëndësia e vetë menaxhimit. Letra e sotme nga Agron Prebibaj, tropoja piktoreske, kala qëndrese dhe diturie. Tjetër koment nga Nasho Bakalli, viktimat e sistemit të quajtur konkurs. Kjo ishte faqja e parë edhe për gazetën Shekulli. Tu të shohim gazetën Dita. Pas gazetës Shekulli, kemi si gjithmonë gazetën Dita. Ky pra është kryertikulli që vjen nga Viktor Malaj, autopsia e një interviste. Sali Berisha, një intervistues dhe 3 gazetarë përballë, mbulesat dhe nënshtresat e një monologu. Kur 3 gazetarë në studio sillen si Rema nga Sauku, Asmoni nga Lapraka dhe Mazlumi nga Shijaku, që po i luteshin Haxhi Qamilit të kthehej nga varri dhe të merrte në dorë punët e Shqipërisë që dikur i kishte bitisur me sukses. Mirë po shikuesi nuk kishte si të mos ndihej keq kur 3 gazetarët e nderuar mbetën zemërthyer nga refuzimi. Detajet faqe 2 dhe 3, ky artikullin nga Viktor Malaj në brendësitë gazetës Dita. I intervista lobimi rus i Partisë Demokratike Marku, kontratat janë nën hetim nga prokuroria. Kryeprokuroria rrëfen jetën e saj dhe detyrën e re si kryeakuzës, çfarë thot ajo për hetimin e Lallës dhe ka presione politike në punën e saj. Në brendësi keni mundësi të lexoni nga Slavoj Zhizhek, masakra e madhe e maceve dhe kriza e emigrantëve. Lista e emrave të mësuesve që garojnë në arsimin parashkollor. Jemi në studio dhe pjesës së sipërme nga gazetën Dita. Filmimi rrëfimi i vrasëses së vjehrës tek Hoxha pak pas krimit.
ekskluzive, nuk vdiste, e mbyta dhe kafshova. Historia e videos së zgjiruar në xhami që çojnë në zbulimin e krimit dhe arrestimin e nusës. Redaksionale gërdesi 10 vjet më pas, tashmë protestojnë vetëm të vdekurit. Nga Erbenduka, Bashkimi Evropian është mbushur plot me burokrat dhe parazit. Përfunduam edhe me gazetën Dita. Zhvendosemi me njëherë tek e radhës, shohim gazetën Koha Jon. Kemi edhe këtë të përditshme në numrin e ditës sotme. Së pari pra do të shohim zhvillimin më të rëndësishëm të gazetës Koha Jon. Maj korrozon tezën ruse të Partisë Socialiste për Bashën. Kryeministri Rama shikonte dje në sallën e parlamentit kur fliste ministri Majko dhe thoshte çmua që e bëra ministër. Ministri për diasporën del kundër linjës zyrtare të partisë, po e teprojmë me akuzat ndaj Bashës pse marrëdhëniet me Kremlinin me Kremlinin a pyesni ne të Partisë Socialiste, i njohim më mirë në faqen 3. Kryedemokrati Lulzim Basha, Ramës të varfrit i fut në burg, oligarkëve po u jep çdo gjë. Presidenti Ilir Meta takohet me homologun e tij të Azerbajxhanit Ilham Aliyev, shoqërohet edhe me foto. Editorial LSI-a me PD-n, shanse të humbura me PS-n Shernaj vizionare nga Nikol Lesi. Reagimi Ylli Manjani kundërshton prerë fort dhe egër një koalicion PS-LSI. Kryetari i LSI-s kryemadhi, kryeministri babzitur i urren të varfrit. Ndihma ekonomike, kryeministri Rama nga skema hoqëm ata që nuk deklaronin të ardhurat. Intervista, kryeprokurori Arta Marku paralajmëron hetim për ish kryeprokurorin. Kjo ishte edhe numri i ditës së premte, 16 mars 2018 në gazetën Koha Jon. Ne do të zhvendosemi tek Telegraf. Pas gazetës Koha Jon, do të shohim këtë të përditshme pra gazetën Telegraf. Arta Marku, peshqit e mëdhenj nuk kapen me fushat. Intervista e kryeprokurores, çfarë po ndodh me hetimet e rëndësishme dhe paralajmërimet për arrestime të bujshme nga politikanë e diplomat. Çështja Llalla, fati dosjeve Tahiri, Seita, i Gërdeci, 21 janari dhe kontratat e PD-s. Reagon opozita, prokuroria të hap dosje dhe koncesioneve në faqet 2 dhe 3. Debati mes deputetëve, lotët për varfërinë pushtojnë parlamentin, replikat Rama Basha dhe fati familjeve në ndihmë ekonomike. Dashamir Shehi, fukarentur shehen me sup e kos, pushtetarët shtrojnë hartën e Shqipërisë për ta grabitur. Frank Shkreli, ish drejtori VOA-s, kush është ish kreu i CIA-s Mike Pompeo, i emëruar i presidentit Trump në krye të diplomacisë amerikane. Politika e ditës Zef Preçi jashtkaqet e zhvlerësimit e euros, parkime Tirana edhe 10 rrugë me pagesë, Agron Prebibaj, Tropoja dhe luginat e Valbonës, minimumi etik dhe spekulimi me të varfrit në faqen 6. Koksh ndahen bursat olimpike, flet kreu komitetit Viron Bezhani, vlerësimi sportistëve elitar, autostradë e sportit shqiptar për lojrat olimpike Tokyo 2020, bashkëpunimi me federatat dhe ministrinë. Vjojmë tek Telegraf, ja procedurat e bashkimit familjar. Ambasadat amerikane shpjegon arsyet e kozgjatjes disa vjeçare të kërkesave për të bashkuar me familjarët në SBA, avantazhet e zotrimit pasaportës, rruga që ndjekin mbajtësit e Green Card, caktimi intervistave dhe 3 hapat për të marrë një vizë emigruese. Rreziku i daljes jashtë funksionit të digave, rrëfimi profesor Farudin Hoxha, ndërtimet pa leje poshtë digave me pasoja për jetët njerëzore, legjislacioni digave, administrimi dhe si janë përmbytur Italia dhe Franca. Intervista Mirjeta Mema, muzika, pjesë e ditëve të mia, kënga për nënën nga me emocionueset. Mozaik dhe aktualitet, Beqir Sina, 27 vjetori marrëdhënieve SBA Shqipëri, Dule Malindi te Vatra këndon Mbeç more shok, mbeç. KLSH pjesëmarrëse në seminarin e SAOS të Hungarisë, integriteti ndërkombëtar antikorrupsion. Vezët për infarktin e trombozës dhe 13 këshilla për tumorin, pajisja e zemrës që të rikthen në jetë shtator pas vdekjes. Komentet dhe opinionet e ditës nga Fatmir Xhafaj mundet zoni mos e baltosni policinë dhe nga Bardyl Berberi, telashet në shëndetësi nuk kanë të sosur. Përfunduam edhe me gazetën Telegraf. Fokusohemi tek gazeta Sot në këto momente, shohim edhe këtu numrin e ditës së premte.
Arta Marku ja elementet që do të shfrytëzojnë për të rihapur dosjet e Gërdecit dhe 21 janarit të gjithë korruptuarit për ndjekje penale, Departamenti Amerikan i Shtetit i gatshëm për hetimin e Llallës. Në foto pra është edhe prokuroreja e përgjithshme Arta Marku. Pas drejtësisë dhe politika në vetting, ILDKP kontroll të plot pasurisë e 140 deputetëve hapen dosjet për zbulimin e pasurive të dyshimta. Fillon tërmeti në drejtësi, mbyllet vettingu për gjyqtarin Fatos Lulo, komisionerët marrin në pyetje krerët e gjyqësorit. Zbardhen detajet e vizitës Chu Enlight në Shqipëri në vitin 1965, ja kërkesat e Enver Hoxhës për Kinën dhe sulmet ndaj SBA dhe Bashkimit Sovjetik. Komentet dhe analizat e ditës nga Bardhyl Beko mund lexoni sa shumë shënjestra të gabuara zonja Kryemadhi. Nga Besi Bekteshi, 10 vjet Gërdec dhe foltoria mbushur me viagra politike. Nga Sokrat Ndreçka, dora që nuk kafshohet, puthet. Shohim disa zhvillime tjera tek gazeta sot. Nisë shpërbërja LSI pas Gjirokastrës edhe në Fier largime militantësh 4 këshilltar braktisin Kryemadhin dhe bashkohen me Partinë Socialiste. Përkujtohet tragjedia e Gërdecit, familjarët e viktimave letër Arta Markut për japjen e dosjes avokat Matlia sulmon politikën dhe drejtësinë. Përplasjen PD-PS, socialistët kërkojnë drejtësi për 26 viktimët e Gërdecit, Berisha braktis seancën dhe udhëton Mehmetën në Azerbajxhan. Debat në parlament për ndihmën ekonomike, Basha 30.000 familje u përjashtuan padrejtësisht PS presione për zgjedhjet vendore. Edi Rama mbi 10.000 familje përfituan për herë të parë ndihmë ekonomike, PD, Parti pa Leadership, nxjerr lot krokodili nga mungesa e ideve. Kjo ishte faqe e parë e gazetës sot, numri i ditës së premte, 16 mars 2018. Kalojmë tek Ballkan. Gazeta Ballkan është e radhës, kemi në ekran kryerartikullin falja e kosteve të mbetura të kredive për shtëpi brenda muajit strehimi, amnistia për kategoritë në pamundësi financiare, ligji për gjithë përfituesit nga enti kombëtar i banesave. Jeni në brendësi pra kryerartikullin e ditës sot me në gazetën Ballkan, ne shohim të tjera zhvillime. Pezullimi tapive, Myrshit Vorpsi e drejta e pronësisë u hiqet pronarve i jepet investitorëve. Ambasada njoftim i rëndësishëm për ata që duan vizë për në Amerikë. Vendimi i qeverisë kushtet për të marrë pension social, penalizim kush nuk paraqitet në agjensitë e ISSH-s dokumentat që kërkohen. Marrëveshja me Greqinë, Bushati, jemi shumë afër shoqërive civile. Koha është e maskarejve, deti është i shqiptarëve. Ndihma sociale, Rama e Basha përplasen në kuvent për familjet e varfra, gjeni në faqen 3. Legalizimet rinis procedura për pallatet pa hipotek. Çështja Tahiri zbardhen emrat e anëtarëve të PS-s në komisionin hetimor. Klubi Ballkanit artan fuga, futbolli të luhet vertikalisht. Speciale nga ylli Polovina, Gjermani Otovite, Palacio Gjerman që vetë shpall për 5 ditë mbret i Shqipërisë. Njojë ndërsjellë të patenave Shqipëri-Greqi. Ilir ekonomik kur zbulova shtëpinë e Fajkonicës. Këshilla mjekësore çfarë shkakton diabeti jetës tuaj seksuale. Opinionet e ditës sotme nga Kasum Seferi mund lexoni pritshmëria e biznesit të vogël kundrejt të VSH-s. Nga Ylli Manjani, ballokumja antikushtetuese e radhës. Nga Albi Koçi, kryeministri që mori plak për të drejtat e shqiptarëve. Dhe nga Dugagjin Hata, një kandidat dinjitoz për detyrën e komisionerit publik, e gjeni në brendësi të gazetës Ballkan. Përfunduam edhe me këtë të përditshme, do të kalojmë tek e radhës, në fakt e fundit për ditën e sotme për pasqyrën e Shtypit, është gazeta Panorama Sport, do të marrim edhe zhvillimet sportive të ditës. Ju në ekran kryerartikullin e gazetës Panorama Sport. Kaos me arbitrat shqiptar, FIFA refuzon Eugene Xhajen, nuk kaloi testin fizik dhe atë të gjuhës së huaj i mohohet turneu ndërkombëtar. FSHF del huqme për zgjedhjet, gjyqtari rrezikon edhe stemën në faqen 3. Hetimet e UEFA-s, Sporting Skënderbeu në akuzë, ish trajneri i Partizanit mbron Korçarët. Marcio Sampaio, aktualisht pjesë e klubit portugez, flet për humbjen 5.000 korçarve, nuk patëm asnjë dyshim kur i mundëm gjatë kohës që punoja të kuqt, Skënderbeu ishte më i miri. Gjyqtari u akuzua për favorizim ndaj Laçit, arbitri Ferataj ja e vërteta.
Prapaskena, bielorusët nuk kanë derdhur parat Kuksi mban peng Bakajn. Tirana to mori si derbi, Partizani u alinte ndeshjen. Hamdi Zhegu, ish drejtori i stadiumit Selman Stërmasi, rrëfendoi linë e viteve 2000. Në këto moment do të shohim edhe zhvillimet nga sporti europian. Liga e Europës, penalti skandaloze Arsenali tërbon Milanin. Champions sot shorti, Bayernin e kanë frikë të gjithë. Real Madridit, Perez një sulmi final, Neymar vjen para botrorit. Mercato, Inter i akord me De Vrij, Juve tenton Martialin. Intriga historike, botrori 1978, Argentina bleu 6 lojtarë Perus në faqen 24. Ishte kjo faqe parë e gazetës Panorama Sport dhe kjo ishte gjithë pasqyria e Shtypit për ditën e sotme. Në këto mendimi sërish së bashku, pasi ju kam njohur me titullarët gazetave numrin e ditës së sotme, shkoi edhe momenti që të nisim komunikimin. Kemi edhe temën e ditës së sotme, në fakt do të flasim për dy nga ngjarjet më të rënda në Shqipëri të viteve të fundit, për Gërdecin dhe 21 janarin. Duhet theksuar se gjatë ditës djeshme ishte 10 vjetori i tragjedisë Gërdecit. Familjarët kërkojnë ende drejtësi. Ngjarje tepër e rëndë gjithë mbajnë mend me 26 viktima dhe të tjerë të plagosur, të lënduar apo edhe të gjymtuar. Familjarët i kanë dërguar një letër prokurorisë së përgjithshme Arta Marku që të rihap hetimet, të rihap dosjet, edhe ngjarja 21 janarit po ashtu një ngjarje tepër e rëndë. Nga ana tjetër, në fakt, në intervistë mbrëmjen e djeshme tek Stokol Balla, vetë Arta Marku ka theksuar se nëse do të gjejmë indicje apo çdo gjë procedurale dhe juridike, do të bëjmë të pamundurën që të rihapim këto dosje Gërdecin dhe 20 janarin. Unë ju pyes drejt për drejt gjatë ditës sotme, a duhet të rihapen dosjet Gërdeci dhe 21 janar? Janë dy ngjarje dhe dy dosje shumë të ndjeshme. Pra së këto momente komunikimin e parë, nëse kam një telefonat, mirëmëngjes. Përshëndetje. Alo, përshëndetje, mëngjes. Mirëmëngjes edhe nga na ime, cili është mendim juaj për temën e ditës, edhe familjarët kanë dërguar letër të paktën ata të Gërdesit për rihapjet e hetimeve. Ju si mendoni? U është bërë drejtësi për këtë ngjarje apo jo? Nuk është bërë. Jo, nuk është bërë, jam dakord që të rihapet. Je dakord që të rihapen? Edhe diçka, zotri. Po. Kërkosha një favor të lutem, nëse më jepni pak numrin e atij specialistit të tokave që flet ke ju aty, ai eksperti. E kuptoj. Po shiko, unë nuk e kam, realisht nuk e kam, Gjergji Begaj, realisht nuk e kam numrin, po mund telefonosh në ditën e emisionit, do të hënën o të mërkurën, të hënën mos gaboj. Qa ora është? Është nga ora 4 dhe në orën 5. Mirë, faleminderit. Mund telefonosh, e keni, domethënë sepse i kushtojmë në ora 4 deri në 5, është 16 deri në 17, i kushtojmë rëndësi edhe çështjes pronave dhe të hënën mos gaboj në orën 16 deri në 17 mund telefonosh. Të hënën edhe të ejtën, Jo, të hënën ose të mërkurën, po të hënën. Po, faleminderit. Të hënën pas dite. Të falenderoj për telefonatën edhe për interesimin. Presim tjetër opinion, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Përshëndetje nga ana ime, cili është mendimi juaj për temën e ditës? Duhet rihapen dosjet e Gërdecit dhe 20 janari? Dje, po pata i qikove pas një pjesë të parlamentit shqiptar. Dikush qante me lot krokodili për Gërdecin, dikush qante me lot krokodili për ndihmën ekonomike, dikush bërtiste e gërthiste për lopimin rus Partinë Demokratike. Unë në ndëgjës deputetët që bën debat dje, pash një reagim tepër pozitiv Pandeli Majkut dhe që së vërteta atë njëri gjithmonë e kam admiruar dhe e admiroj. Po, zotin Majko, Po, dashe pa dashe e thot një fjalë vërtet. Çështja Gërdeci jo duhet rihapur. Gërdeci dhe 21 janari. Duhen rihapur. Por zotërit që janë edhe sot në parlament e kanë bërë legjislacionin të tillë që atyre të mos shuhi as i ferm kam. I kanë rregulluar punët e veta dhe po i bie nëse daullë shurdhur. Ja, e kuptoj, shiko. Sa për të largojnë. Po, ne përveç të tjerave morëm shkas edhe nga jo çfarë tha krye prokurorja. Ajo, ju dhe i qetimin dhe tha, nëse ka qoftë edhe një shteg të vogël, do t'i rihapim dhe këto dosje. Unë ndoqa zonjën Marku, dhe në qoftë se ajo me të vërtet ka marrë përsi për detyrën e prokurorës përgjithshme, ajo të tentoj të hapje.
por mendoj që do ta ketë shumë vështirë të rihapi këto gjëra. Sepse në mënyrë të është bërë legjislacioni në mënyrë të tillë për të mbrojtur pushtetarët, për të mbrojtur fajtorët. Është shumë e vështirë. Unë jam jurist. Është shumë e vështirë. Është shumë e vështirë që të rihapen, sepse e kanë organizuar në mënyrë të tillë që nuk mund të rihapesh. Domethënë që është bërë. Gjithsesi, me që më thatë që jeni jurist, një ngjarje me 26 viktima dhe të lënduar, ngjarja tjetër me 4 viktima në mes bulevardit e tmerrshme se si asnjëri nuk është pasekur, e? Kjo ndodh vetëm në Shqipëri. Askund tjetër në vendet e botës nuk mund ndodhi. Vetëm në Shqipëri ndodh. Dhe nuk e di se çfarë them më tutje, por duhet të inkurajoj njerëzit nga Gërdeci, cilët kanë humbur të afërt e tyre, të mos arrestin së prokurorit. Ato po bëjnë të shkretë, domethënë, i kanë dërguar letër kryeprokurorit që rihapi dosjet me avokatin, me të gjitha. Ndoqa atë nënën që këtë humb djalin. Po. 7 vjeçar, një grua inteligjente, një grua shumë zemërbardhë, shumë e fortë, dhe të gjithë gratë e Shqipërisë do të marrin shembull nga ajo nënë e fortë, nga ajo grua e pamposhtur, që kërkon gjë në fund drejtësi, duke u hecur përpara, duke u prirë dhe të tjerëve familjarët Gërdecit. E qartë. Okej, të falenderoj. Gjithashtu. Falenderoj për telefonatën, të uroj edhe një ditë mbar. A duhet të rihapen dosjet e Gërdecit dhe 20 janarit? Kjo është pyetja e drejtë për drejtë e ditës sot. Më shumë disa komente në rrjetet sociale, në faqen zyrtare të Report TV në Facebook, aty ku është edhe tema. Toni, kështu e kemi shkruan. Unë mendoj se duhet të ecim përpara, se ka më shumë gjëra të tjera me rëndësi. Është ekonomia që duhet merret shteti. Besim Bala shkruan po patjetër duhet. Ana Peli shkruan po se çdo gjë po i mohet popullit, po i manipulohet. Besim Hida shkruan është shumë e vonuar. Elsa Stakaj shkruan po patjetër. Dake Gjyriku shkruan patjetër që duhet hapur. Nertil Cumani shkruan po duhet ishte hapur, po kush do t'i hapi. Lena Shea shkruan po. Enes Feizo po. Familja Kpajova shkruan po. Shkëlzen Salia shkruan po, Edvir Edu shkruan po, Munir Koçi shkruan po, Julian Raja shkruan po dhe është e vonuar. Këto janë disa komente deri në këtë moment në lidhje me temën e ditës sotme, a duhet rihapen dosjet Gërdeci dhe 20 janari. Marrim shkas pra nga 10 vjetorit të tragjedisë Gërdecit me 26 viktima, familjarët e Gërdecit i kanë dërguar letër Arta Markut që të rihap hetimet dhe vetë Arta Marku ka thënë që qoftë se gjendet një shteg i vogël, këto dosje do të rihapen. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Okej, do të presim komunikimin e radhës. E kam këto mendje, mos gaboj. Urdhëroni. Alo. Përshëndetje, të dëgjoj shumë mirë, po të lutem ule pak zërin e televizorit edhe mund të jemi më mirë akoma. Po në televizor ka ulem zonë po si fare ty unë. Si? Nuk dëgjoj fare. Po me telefon. Po me telefon bra. Okej, jepi, se mirë jemi më duket. Jepi. Alo. Po, cili është mendimi juaj? Mendimi jam është që Gërdeci duhet të niset në rrugë penale në krimet që janë kriju aty dhe 21 janari. Pra të rihapen dosjet. Të hapen dosjet dhe të rishikohet gjitha veprimet armiqësore që janë bërë qysh me demokracia deri sot. Për kënda kjo? Do të thotë, pra nëse keni këtë mendim, do të thotë që për këto ngjarje nuk është vendosur drejtësia deri më sot. Nuk ka pas drejtësi dhe s'do të ketë kjo se nuk kërkohen të gjëra që veprohen me rregullat e me gjëra që janë bërë krime. Okej. Pranej. Po. Dëshirojmë që shteti të japin pasanin që ka grabit veç shteti për parën dhe ne kemi nevoj për të apit e regull dhe tokave që s'ne kanë nënë dhe s'ne kanë mashtrua. Okej, pa tjetër. Unë jam nga Marsia e Mame dhe po ju kërkoj që prenat që janë zapua me qëllime të caktume. Okej. Të falenderoj për telefonatën, mendimin për temën e ditës apo dhe për çështjet tjetër të çështjet pronave që edhe ajo ka pasur zhvillime gjatë ditëve të fundit. Përshëndetje. Petje Andi. Mirëmëngjes edhe nga Naime, cili është mendimi juaj për temën e ditës? Për temën e ditës, jam një nën 72 vjeç. E 100 bësh. Mendoj
që çdo gjë të vihet në vend, ku çdo që tjetë, edhe ti dhe unë dhe djali im, të dalin e vërteta të gjithë atyre njerëzve që u është tharë barku. Alo? Po, ju dëgjoj. Për këte, janë të si dakord dhe për 21 janarin dhe për Gërdecin. Po, duhet të rihapen dosjet apo si pas jush është bërë drejtësi? Jo, duhet të hapur dhe deri në fund. Dhe, Andi, Urdhë. të lutem, jam shumë e kënaqur Ambrem për atë zonjën që doli në televizor dhe foli tamam si një grua e pjekur dhe bravo i qoftë, mendojmë se Shqipëria ka zgjedhur një njeri të vërtet në drejtësi. Për Arta Markun? Po, e kemi dëgjuar me vëmendje. E qartë. Më fal, kam dhe një diçka tjetër dje për parlamentin. Po, pa tjetër, si të duk parlamenti dje? Parlamenti është turp që ata të dalin në skenë. Që nuk duan të flasin një herë për gjithë gabimet që kanë bërë. Po. Por, më tepër më vjen për zonjat, sidomos për kryemadhin. Çfarë vjen që ajo nuk di të flasin gjëra të tjera, të marrin çik shembull nga Arta Mbrem, që nuk mlodhi një herë buzët, a një herë të bërtiste duke folu. Ajo di të... Njëra është krye prokurore, njëra është politikane, edhe ndryshojnë në fakt, ndryshojnë shumë. Po, edhe ajo politikane po bërë, se la burin dhe edhe në politik. Po pra, kryemadhi është politikane, ajo është krye hetuese. Që ose dëgjuat, ata me po jo përgjigjen në më thënë, nuk japin shumë gjëra edhe janë... Po, më që i vjen shumë kejt për të vafri. Të marrin pak nga to lekte saja dhe nga i Floriri dhe t'ja japin të vafrit dhe t'a mbyllin gojën. Okej. Kam shumë për të thënë ditën e mirë dhe falenderit që më dëgjove. Pa tjetër me kënaqësi të dëgjova edhe unë falenderoj për telefonatën, presim tjera mendime, tjera opinione, a duhet të rihapen pra dosjet Gërdeci dhe 21 janari. Diçka tillë e ka paralajmëruar krye prokurori Arta Marku, mbrëm një intervistë për Sokol Ballën, ka theksuar nëse gjejmë shtegun më të vogël, mënyrën procedurale, juridike, çdo gjë që është e parzauruar mund të rihapen. Përshëndetje. Mirëmëngjes, cili është mendimi juaj? Ju përshëndesim. Edhe unë ju përshëndes. Nga korta ju flasim. Po, kënaqësi ju dëgjoj. Jemi dakord të hapen dosjet e Gërdecit, po prapë është ajo fjala që tha juristi, që ato i kanë rregulluar gjërat siç janë dhe është shumë e vështirë. Është e vështirë që vjen në dritë. Po, i kanë patur në dorë dhe i kanë ujtisur ata që ishin ato punë. Desha të fesha dhe platë zonjën Arta Marku, e zonjë tamam e vërtet, në pushtetat në etusi ku është vend dhe ajo të ndihmohet nga gjitha struktura. Pra, jeni të kënaqur me punën e asaj deri tani dhe ajo është... Shumë dilemi të kënaqur dhe më pëlqen shumë si... E kuptoj, ajo është ende e përkohshme, jeni dakord që të vazhdojë mandatin e plot? Ajo në fundi për ashtu, po dhe tani për mendimin tonë mua më pëlqen një ashtë masë është një zonjë një grua me taban, jo, do me thënë një grua, jo, na përfaqëson shumë mirë, do me thënë neve si gra në atë pushtet, na pëlqen një ashtë masë. E kuptoj, e që është një pushtet, jo shumë i letë në fakt, drejtosh provojnë e përgjithshme, hetimet për çdo gjë. Po, dhe ajo, po? Ajo duhet të heci, akoma si që ka filluar edhe më shumë, do me thënë të mos jetë në kompromis, në asnjë nga pushtetarët, për arsye, sa shtuja do dhe vendi punës, dhe ne atë duam. Ne kuptoj. Mirë, të falenderoj. Të falenderoj për telefonatën nga Korça, edhe për mendimet që ndam së bashku në lidhje me temën e ditës. Ka theksuar në fakt edhe për hetime për rast të korrupsioni, për çështjen Tahiri etj, domethënë kam përshtypjen e keni dëgjuar programin e përgjithshëm, por ne ndalemi tek dy ngjarje shumë të rënda. Në fakt marrim shkas sepse dje ishte edhe 10 vjetori i njërës për tyre i Gërdecit, një ngjarje shumë e tmerrshme në 15 mars të vitit pra 2008. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes nga Naime, cili është mendimi juaj?
A mendimi im, jo të hapet, jo vetëm për këto dy çështje, por të hapet dhe për atë Remzi Hoxhën, për Trebickën, për deputetin e Sokollon Dashit, të hapet për gjitha Morandi, nuk janë vetëm. A ju mendoni se për gjitha këto çështje nuk është bërë drejtësia, nuk është zbardhur e vërteta? Absolutisht jo, besoj duhet të jesh zeti problem Muandi. Duhet të jesh zeti besoj dakord me mua apo jo. Janë çështje të pazgjitura apo jo. Ne e kuptoj. Ja, për të shiko, përderisa në një ngjarje. Jo, përderisa në një ngjarje ndrojnë jetë 26 persona dhe pas 10 viteve s'ka asnjë pasekurave do të thotë që po çata dëgjosh akoma atë gruan, atë nënën që bravo i qoftë, që është me gjithmonë shumë inteligjente. E kërkon telefon, po ta dëgjosh e ta shikosh, po është e dhimbshëm. E kupton një fëmijë 7 vjeç, e kupton. Ai çfarë bëri përshtypje tek parlamenti? Ja shmojnë këto se janë të dhimbshme këto gjëra, po këto e ka drejtësia ndonë. Urgjentisht të hapet. Tek parlamenti, çfarë bëri përshtypje? Të flasë që kultat derat e parlamentit djeshëm. Andi, se edhe dera nuk e meritojnë ata thonë. Ore, po na kujtojnë atë poemën e Migjenit, atë mjerimi. Po na bënin të qani morburit dhe kupton që po qatë të gjosh. Po qatë të gjosh. A e gjove, Dashamir Shejnë, e gjove? Po, shiko, unë kam zgjidhur ti, Andi. Të gjoj dojnë që kështu dhe kur shikoj sa thonë emrat. Për shumë, ajo Florida Kërpaci. Për shembull, janë disa pionerë aty që nuk e njohin punën dhe na gjykojnë. Shikojtë duan, po ka ndonjë kallo, a ndonjë fugë, a ndonjë po e njohin punën ata pionerë, po kurrë. Po këta janë arritur, po janë ndërzuar dhe të gjitha këto. Ku e njohin ata kreun e punës na gjykojnë. Edhe unë kam zgjidhur sa i shikoj disa kokra kështu e kthej televizori, nuk i gjoj më. E ndëron. Se ti çfarë thon, janë shumë e dhimbshme, po këta ngelen duke vjedhur, këta qajnë, këta shitën gjithë pasurinë e gjithë të vendit. Edhe tani vjen na thonë na bëjnë. Ku e kanë klasën punëtore? Ne kërkojmë të ngrihen protesta, ku është? Kërkojmë sindikat, ku ka? Ku ka, më thuaj, ku ka klasë punëtore, Andi? Që të ngrihen sindikata ta përfaqësojnë njëri. Andi, këto janë lojra që është e dhimbshme, kur i dëgjon këta është e dhimbshme. Të falenderoj. Të falenderoj, të uroj një ditë mbar. Do të presim tjera mendime dhe opinione, por shohim edhe disa komente. Në fakt ka komente edhe në faqen zyrtare të Report TV në Facebook, tek pjesa e sondazhit. Pog Radec shkruan duhet hapen se duhet hapur se duke hapur duhet drejtësia që të vërë në vend, pra po t'i lënë gabimet e mbuluara ata na vrasin pra, pastaj duhet të hapen kërkesat dhe 1 janari. Ivana si shkruan duhet hapen patjetër, Foli Luri shkruan po duhen hapur Gërdeci dhe 21 janari. Këto janë disa prej komenteve të radhës e pres në studio. Urdhëroni. Alo, përshëndetje. Përshëndetje zonja nga Naimit, cili është mendimi? Me Andin në skas? Po, me Andin, jeni në studio drejt për drejt. Për para se të filloj bisedën nuk dua të më ndërpresësh deri në fund. Okej, tani brenda rregullave dhe nuk të ndërpres. Po, dëgjoj tani se po dëgjoj më temën e Gërdecit dhe të 1 janarit hapje. Po. Unë jam me mendimin që të hapen ato, po në fillim fare kryeprokuroria duhet të hapë një herë dosjet e Tahirit, të hapë të koncesioneve, të hapë të Ruçit, se i jonë shumë mirë, kush janë. Për Tahirin ka thënë do e shot deri në fund, është një preokupim im, ka thënë. Po, të hapë edhe një të koncesioneve, se po na aset, edhe neve si popull do da japë me koncesione një në rast të parë, ato të kapit, që po na e pi gjaku, të hapër të që janë të festa, krye prokuroria, të eshto njerë këtoja, pastaj të fillojnë me Gërdecin me 1 janari, se dhe 1 janari në dimë se kemi qenë atë, kemi qenë në protestë, edhe i dimë kush i vravi ato 4 që mbetër të strisë, edhe ato binana janë baballaca rikishme. Shemi për atë, nuk kemi në kundërshtim, të hapë njerë këtoja, pastaj atë etojë ministra, të etojë këto, pastaj të vejë në Gërdeci dhe në 1 janari krye prokuroria. Se po tjetë për një popull të fjestë, si që jemi neve, direkt e shte prokuroria në hetim. Dakor? Okej. Që po i shburgje një 15 vjeçar, që
një brim masaż po të mbjell ose një cingare në një gram të ashur, e shke direkt për para ekurave. Se i kemi përjetuar në fis, jo vetëm personale, në shtëpi, po në fis i kemi patur. Ato të shikoj një prokurorja, ka për këto, pastaj të filloj gërditën e jesa janarin. Elektorat parlament që ishte ajo, shumë miliarder në deputetët e Lisisë, edhe të proteste, njeri pa gabime nuk u ka. Edhe tërë populli që fletë shumë në rastë pa të shikoj interesat e tyre, pastaj të flasë për politikanët. Të dita dalloj njerë kush, i jetë kush si jetë. Edhe e dyta, po si vjen mirë ato që flasën kundra popullit ose kundra deputetëve të procesit të Lisisë, që pretendojnë atë deputet. U një kopë të rama edhe deputetët. Edhe Ruti, edhe Gjafa ka qenë e tutë, edhe ka qenë unë e kam patur kushërimin e pare tutë si punë e Gjafës të kohën e komunizmi. Edhe vete torturat e Gjafës e Gjafa. Nuk përse se ishte abolicent apo qarë ishte. Po kushëriri jo, qëfar bënde? Edhe kushëriri tim, njësoj si Gjafa. Edhe kushëriri jo, okej. Po, normal, edhe taktim atë më intereson fare mua. Se qare ka, që komunizmi kështu ka qenë. Mirë, të falenderoj, se kam shtypin e morët kohën e mjaftueshme. Të përshëndes edhe unë të uroj një javë, apo dhe fundjavë të mbarë. Përse mbira mendimet tjera opinione, a duhet rjapen ndosjet Gërdeci dhe 20 janari. Për të pyesim gjatë ditës së sotme, ka marrë një vëmendje të madhe gjatë ditës djeshme, edhe pse ishte 10 vitorit të tragjedisë Gërdecit. Familjarët e Gërdecit letër Arta Markut për kryeprokurores rjap dosjet, edhe vetë ka thënë se ka një shtek të vogël, një procedurë juridike të parzauruar patjetër që do të rihapen ose nuk e përjashton rihapjen e këtyre dosjeve. Ju ç'mendoni? Mirëmëngjes. Përshëndetje. Mund të flisni, unë pak zërin e televizorit dhe flisni. Po, ju dëgjoj. Halo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes edhe nga ime, cili është mendim juaj për temën e ditës? Zoti Andin. Urdhë, po, jemi në transmetim drejt për drejt, me Andin po flisni. Okej, ra linja. Andi thjesht, nuk ka nevojë as për Zoti, as për Andi thjesht. Përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes dhe nga ime, cili është mendimi juaj? Unë kam i problem, merrem pak shumë me politikën, nuk më pëlqen politika. Okej, kjo s'është shumë politikë, po ju dëgjoj, patjetër. Unë flas për Italijet edhe u kam marrë disa herë për çështjen e pensioneve. Po. Ma si ja qeveri si bëjmë me u njoft kontributet reciproke me Shqipnin. Unë për vetë jam 64 vjeç, kam punu që është 15 vjeç, dhe sikur Shqipnia të kishte një marrëveshje me Shumë mirë do t'ishte, absolutisht që po, shumë mirë do t'ishte. Po shumë mirë do t'ishte, po punohet, por nuk e di, nuk kam dëgjuar gjë në fakt që të ketë diçka konkrete apo të finalizohet. Diçka kishte djetë Gazeta Ballkan, po nuk mujta me po taman. Numrin e ditës djeshme nuk mund të gjejmë dot sot, në fakt. Ju e keni të nevojshme, ha? Ma është e nevojshme se kena 50 vjetë që punoj, të shka ka arë koha që nuk banë mo, sikur të njifen bashkohen kontributet, shkojnë pension, si gjithë tjertë. Ma unë nuk di se të shpo vjen puna me votu më duket, se me sa dy... duket sikur po punojnë më shumë që ju të votoni se sa të njën kontributet. Pikrisht, për këtë po thamë, po ta dinë se ata se ne emigrantëve nuk ma mërmenje se mundëm në rajt me i fesmil. Nuk kanë me morë kokër votet për i... Ju do të votoni edhe që aty ku jeni, kështu që nuk e di, thesi miellit nuk vjen do të me posta, apo me... Pikrisht. Kështu që është mirë të bëjnë diçka të intereson. Unë mendoj që e meritojmë. Patjetër, absolutisht që po, absolutisht që po.
E kuptoj. Mi unë të falenderoj shumë për telefonatën nga Italia, këto mendime që ndamë së bashku, një e kontributeve shoqërore, pra shumë e domosdoshme, kështu që është diçka që le të themi dhe qeveria po punon, siç po punon edhe për votën e migrantëve, por kam shtypjen me sa kemi kuptuar nuk është finalizuar diçka deri në këtë moment. Presim tjera mendime, tjera opinione, a duhet të rihapen apo a duhet të rigjikohen dosjet Gërdeci dhe nisjen e ardhur ngjarje tepër të rënda. Përshëndetje. Alo, përshëndetje. Përshëndetje edhe nga na ime, cili është mendimi juaj zotëri? Ngjarja Gërdeci ka qenë një tragjedi, një gabim njerëzor dihet apo gabim njerëzor. Për mendimin tim ka qenë njerëzor apo gabim teknologjik apo edhe teknologjik thuhet. Bukur. Incident teknologjik. Nëse na mendojmë që do të hapet dosjet e Gërdecit, Zoja Marko, në njërën dorën kasbën, në njërën dorën pushken, se kështu kisha me mendohën, e ti ma so kush, zoti gazetar, se këti kuqesh kur diskutohet. Unë jam vetë pak shumë. Maje telefonin mas mafik. Unë jam vetë pak shumë, nuk kanë lidhje fare. Zoja Marko të hapin dosjet qysh me 4 dëshmorët e demokracisë. Nëse, atëherë të hapin dosjet qysh me dëshmorët e demokracisë. Po? Sepse unë i kam njoftë mirë të 4 dëshmorët e demokracisë, jam një prezident, e kam kënë prezident në kohën kur është bëja gjanë, një. Të hapen edhe dosjet që janë mytë disa vetë në betë atë që myti qeveria jo një ka mytë. Cila dosje? Këta janë politika momentare që shfrytëzojnë politikan për me help balë puna njënës ose tjetës parti. Sot është shumë gjarje tjera të hapin kja Marko dhe të pëj diskutan, të pëj hapin, të pëj zgjil kja Marko, kja filozofja mave. Nese, kja më një mirë. O, sot më zëtni, këtu është problemi popullit që është të kalu, janë të dek njëzit për bugojet, janë të kalu në vetë vrasje. Unë jam njëzit që kanë kalu në flim. Po? Për politikën e keqe, për qeverisën e keqe si ashtu bëhet sa të 5 vjetë. Këtu bëhet politikë, ja u vranin, a bëhet gjyqi për të në të ngjarje. Sot, 21 janari, vlidi, 21 janari, ku janë ata, pjohën ata njës, që u qunë grejtë, për që u qunë ata? Unë kunë ilme që sot është president, a jena popull, a jena njës të ma. O, popull e që atit, Edi Rama i ka që popull në kundër Ilirmet. E sot Ilirmetin Edi Rama e ka bëk president. Po. O njës, që ose mu më dikus në vetë babin, o s'kam si me e bab matë. Kuj, a popull shqiptar, a merë rridesh këtë popull shqiptar si në janë të napru komunizmin edhe herë. Po këtë janë funi, këja funi i funrinave, që ka ba popull shqiptar sëtë historikisht. Okej, baruat? Jo, s'kisha me baru për zotën dhe nade. Po tani të lëmë të dhe tjere. Po në vujë që sa e që fletë kush, që shanë qeverin të kuqesh. Vjen keq se kuqesh. Shiko, a doni të fjesni më më? A doni të fjesni më? O zëtni. A doni të fjesni më? Folë sa duash, po të gjoj ty. Folë kundër qeverisë sa duash. Pa për zotën, dhe folë. Folë pra folë. Ti e zogeri e sistemin komunist nështë nuk e kemë rritë. Folë, se kam rritë fare, po folë sa duash, kundër qeverisë, shaje sa duash. Pravu sistemin komunist e ka pravu gjithë popullin shqiptar. Folë sa të duash, shaje qeverisë sa duash, po të gjoj, s'po marrë tjera telefonata fare. Të mbush të mëndin që s'mi intereson asë një gjë nga qeveria. Folë më sa duash, po të presë, sa duash. S'po marrë fare telefonata, folë sa duash, shaje qeverin. Me fjallë. Kryetari i parlamentit, sot. Po, shaje, folë më folë. Nishi, ashtë kriminelli po që ka qitë demokracia, ashtë kriminelli, po më letë bra, ashtë kriminelli po që ka qitë demokracia. Edhe fetë me gojën të hapën, fetë unë kam shku para ligjit, jam përgjith, kam shku në shkollë, po më ke shkuti, po ke shkuti, po të ke shkuti parlamentar. E nuk ka mujtë kush me të futë bërë këty. E sëtë, Edi Rama është një krysh komunistit. Një krysh komunistit. Jepi. Vije në nërvërës, dhe me që vije në nërvërës, dhe me a kalu e nërvërës. Po, tjetër. Dhe me a kalu e me qot. Tjetër.
Falim nësë për telefonate. Shef që u lodhe ti jo unë. Pasha zote nuk lodhe. Shikon që u lodhe ti jo unë. Se thuaj, shtrëmëroj unë, po e dhemi fytyrën kur shajt qeveria. Absolutisht jo. Shajni, bëni çfarë doni. Edhe të lash kohë sa doje, realisht do i sakrifikoja telefonuesit e tjerë vetëm ti të flisje që të mbushe i mendja që nuk më intereson asnjë gjë nëse shan qeverinë. Jenë unë për qeverinë sot këna me folë sa dush. Okej, e shef që ta mora komplimentin. E shikojnë që ta mora komplimentin. Se më thoi jo qeveria, jo, nuk më intereson asnjë gjë fare. Qeveria mirë, Kurdo? Qeveri shumë e mirë, sot. Jo, nuk po them unë gjë fare, si është se qeveria. Unë të mora ty komplimentin, se ke pak nëjsi ndaj meje thuj që mua s'm vjen mirë kur ti shan qeverin, unë da vërtetova që nuk ma ndjen fare. Jo, kuqe ma shtuja mu pak i kuqe. Okej, mbaroj historia tani, mbaroj, ta mora komplimentin, ta mora komplimentin. Për mi krysan që jashtë puna që me këtë qeveri, edhe ti kuqesh. Okej, mirë tani, iku ajo. Hajtë falenderoj për telefonatën, presim tjetër mendime dhe tjetër opinion. Përshëndetje. Mirë mëngjes. Mirëmëngjes dhe nga ime, bëgjë shumë mirë cili është minim juaj për temën e ditës, sa duhet të rjape ndosit gërdesi dhe 20 janari, këtë ju pyesim gjatë ditës sotme. Je i mirë shumë. Shqipnia për mendimin tem është gërdes komplet. Në fakt kemi filluar e përdorim si shprehje, të themi drejtën, kur diçka nuk shkon ose kështu themi këtu është gërdec, realisht, nuk e di, edhe pse është e dhimbshme, po. Po mirë me shpirtë. Që kënë për mi kanë edhe 25 vjeqa nuk kanë drejt për me hinë punë, se si pranojnë ata. Këta 25 vjeqa, ta kanë ka 2-3 fëmijë më vë, a nuk është gërdes për shpirtin e ty në si që janë zëtë me hinë punë për me ushi familjen? Nëmja në ajo është gërdes. Në shënë viktimat, në shënë data. Kështë gjë ma shumë. Dhe më thënë, në jena ushimet e skadu ma janë gërdes. Mishi për ishën është gërdet. Shumë e vërtet, vetëm se janë pak si të fshehura, po shumë e vërtet është. Po thëmë pra, edhe ushimet edhe gjitha. Pse deti nuk është gërdet, pse qëmë nuk janë gërdet, pse të ishgur vorët e vorezat e koqarve e kodjone, a nuk është gërdet? Unë jam për e botit, të na mëtë ne me ujë, nuk është gërdet? Po ma gjeti mu i diqka në Shqipnisi nuk është gërdesoj zama. A më besën, ata tham një fjallë që duhet me ma besu. Ka ardhë fatuju si energjisë elektrike, në s'kena drita që se i da mëtë, në të malit, ka ardhë me thru faturat e energjisë elektrike. Këta është gërdes në vetë veti. Po shiko tani, se ka një gjë. Në qofë se muaj, po themi do ka sjell muajin shkurtaj. Ti je përmbytur, jo, të them diçka. Je përmbytur në gjysmën, ja ta mbaroj. Jeni përmbytur në gjysmën e muajit shkurt, po e marrim. Tani ai faturën për ato 15 ditë e para që ju keni pasur drita dhe keni harxuar, do ta sjelli, por është tjetër gjë në qoftë se e sjell mbi faturim. Se tani ato 15 ditë do paguani, ç'do bëni? Po në të të pagujma, po më besën, në nuk i tha me pësërë, në i tha me rrujë me shpjesë se pa mytesh. A i tha, ishtë më kanë orientu, tha, se s'munën, duhet tha me rrujë vrame e pusë. Po ti hajde marë, hajde pija i kafe, se s'pa na mytë, se sa të na mytë shteti, si të na mytë ti. Po ja ma ashtë tërpë marë vorë, ashtë tërpë, po më besën si atë tërpë. Këtu a gërdec, prej në fillim e dhe në fond. Një farë mënyrët, është gërdec parlamenti shqiptarë. Okej, për ta mbyllur, fakton e kuptova idenë tuaj. Bravo. E kuptova idenë tuaj. Ka lësh mirë, se këtu për me dash me sho, ke me sho, që është njës dhe ndaj. Okej, nuk është problemi për të shanë problemi është që të ballafaqojmë mendime dhe të japim mendime dhe të diskutojmë për disa çështje. Është shumë e thjeshtë të shash, po nuk tregon gjë me atë. Asë njëri. Në muna, për me sho, për me folkes, kja është logika, për me sho, me banalit për e të zat. Ashtu po. Ja, ma ishë pjetë, për në njështë, për e të zat. Kuptoj. Dhe me tha, nuk ka dy pole, mo, këto është vetëm zi. Kja është e që tha mune. Nuk ka se, ka të mirë, ka dhe të keqë, edhe aty ballafaqohet njeri ju. Një vend, ka është vetëm zi, nuk keqa me ballafaqohet.
Kjo është mendimi jem. Okej. Më bën hallall të prisë më pyetonëve. Falenderoj për telefonatën, shpresojmë që edhe zona në Shkodër t'i rikthehet normalitetit, kështu që edhe ju të mos keni më problematik paktën për këtë vit le të themi apo në farë mënyrë për këtë dimër, sepse është një zonë problematike her pas here që mirë do ishte zgjidhje njëre për gjithmonë, por të paktën për këtë dimër të përfundojnë problemet sa më shpejt. Shohim disa komente në faqen zyrtare të reportëve në Facebook, ka shumë komente, disa prej tyre kanë lexuar, do të lexoj disa tjera. Vini Ervin shkruan lidhur me temën e ditës sot me pra që duhet të rihapen dosjet e Gërdesit dhe 20 janari. Normale që po ushit pasuria e blerë me djersën e popullit dhe po me këtë pasuri u vra populli. Të arrestohen ata vrasës, mos pafshin ditë të bardhë ata dhe fëmijët e tyre. Lekët ilaçe i bëfshin. Qani Kaba e shkruan, duhet të ishin rihapur se drejtësia është shtalur deri tani, pra ata gjyqtarët duhet të mbajnë përgjegjësi. Selim Karaj shkruan, duhet të rihapen të gjitha që nga organizatorët që i thirrën popullin me pagesë dhe i braktisën, kurse tragjedia e Gërdecit ishte një aksident. Bashkim Smaga i shkruan, çdo ditë është vonë, janë dy dosjet më të rëndësishme në 27 vite demokraci, duke mos nënvlerësuar dosjen Hajdari plus Çez, janë dosjet më të rëndësishme që politika i ka penguar për arsye të tyre. Erdi Saraçi shkruan, po të hapen dosjet me të gjitha që nga kohë e komunizmit e deri te Gërdeci e 20 janari, 97 hapen kush e kauzoi apo kush e shkaktoi, se gjithë politikanët i kanë duart me gjak, po kush t'i hap se po budallënj janë ata t'ia fusin njëri tjetrit, thekson. Agron Zhupaj, po dhe të vej brenda Berisha, Shkëlzeni e shumë të tjerë. Këto janë ka shumë komente. Në fakt, më po lexoj një pjesë mirë tyre, sepse edhe në atë mënyrë duke komentuar faqen zyrtare në Facebook të reportëve bësh pjesë e emisionit. Pers në tjetër mendim këto mende në studio. Urdhroni. Mirëmëngjes, Andi. Mirëmëngjes edhe nga Naime, cili është mendimi juaj për sot? Për emisionin, për 21 janarin dhe për Gërdecin, po sikur more Andi të vritësh në një nga këto djemë të deputetë apo në një nga këto do ishte për drejtësi? Nuk e di, mund të keme një mendim, por... Do ishte për drejtësi, do ishte bërë, kurse të shuash një fshat të tërë dhe mos të bëhe drejtësi është skandal. Apo në 21 janar të vrasësh 4 baballarë e t'ju lësh fëmijët në rrugë e mos të bëhet drejtësi edhe kjo shumë. Do të kam diçka me atë Shkodranin, le ta bëjmë kështu që mos ketë vota, le ta mbaj për doja sa herë të duan Shkodranët se kështu është që. Kujt i dush se Majdani që u vra, ju dush FS-s? Asnjëherë në botë. Sokollor Dashi, kujt i dush FS-s? Jo, ishte demokrata i dhe atyre u duish, se Sokollor Dashi ka qenë njëri drejt dhe ata e vranë, të vrau për për. Po ç'ke me Shkodranët fakt, se po jo, me Shkodranët flasin shajnë qeverinë e bëjnë qeverinë. Sikur të kthehemi ne dhe të shajmë qeverinë e tyre Saliut, ata thonë jo, Saliu ka qenë i mirë. Po duhet të flasim drejt, nuk duhet të flasim me parti, o Andi. Për mua, po të flasësh drejt pa parti, është gjëja më mirë. Por edhe secili ka mendimin e tij. Po mirë mos e cil mendimin e tij për gje fleti rrugaç njëri kështu tjetri. More parlamenti shqiptar është përbërë nga Kalamaj, mere që Kalamaj deputete dhe hajde të di ai të drejtoj vëndin apo ata. Pse rap Florida Kërbaqi e mori turma për para, që është Monika Kryemati, si a fajt gjakun e ma. Pa ata që u vranë gjaku atyre falet, as gjaku atyre nuk falet. Kam ndjekur mbrëm një pjesë të Gërdecit, kur hidhësh Gërdecin e fliste njëri anglisht. Po? Ma se e ke dëgjuar dhe tim, nuk të atë ju ishte, atë News 24, nuk e di ku ka qenë në një emision, po njëri nga ata fliste anglisht njofton të ato të Amerikës. Është gjyna që një fshat i tërë dhe ka 10 vjetë, dhe ata dje nuk donin që të mbanin atë minutën e heqës, po është turp, more, është turp për popullin shqiptar. Ne e kuptoj. Qa drejtësie është bërë në atë ko. Kujtoni 97-ën, more, ma se nuk e mbanë më të një, po këtu ku jam unë e kujtoni 97-ën, më dritet mishi. Se kam fletër me gjithë Kalamaj në koridor, se kisha frikë nga ja, edhe 97-ën edhe unë e mbaj mënd kam që një vogër, por babi në fuste poshtë privatit apërsisht. Qytetit të rikut ka hequ të merë. Edhe sot janë 2 veta në burë, kanë kotë më kotë ata të dy, se nuk i vranë ata. Okej. Nuk i vranë ata, janë e sigur 100% nuk i kanë vranë ata. Për mëndë 97-ën edhe 97-a e të mërshë në faktë e dhishme, futëshin poshtë divanit, veçë nëse ishin poshtë divanit, se nuk e dinim
kam pas në Greqi, kam marrë vjerën edhe flinja, e tër hoxha dyshekun e kam qenë në korridor e kam fletur. E mba një smitë se mos më vrisin plumat edhe këta. Ashtu kam bërë shumë e pra, këto të kujtoj popullin shqiptar. Mos më thot ma, panori më deputetët fare. Në nazim se të gjaku atyre që u andë rrugve, edhe në nëse shtatën janë varë rrugve disë sa vete. Këto të kujtojnë popullin shqiptar, mos kujtojnë gjëra tjera. Falenderit, atë falenderit. Okej, mirë, të falenderoj, dhe një telefonat, në momentin që ka diskutime mund zgjasë si pak, por presim tjetër mendim, një tjetër opinion, ju përshëndes. Të lutem unë kisha për të folur diçka. Neve punojësit e Telekomit, kemi dal nga puna që i shkuri, kemi dhënë ato letrat me vlerë dhe u bën kaq vite neve s'po marrim asnjë gjë. Po çfarë ndodh tani eksaktësisht? Jeni ankuar, çfarë thon, çfarë ndodh? Jemi ankuar ku s'kemi shkuar dhe nuk marrim asnjë përgjigje. I kemi çuar letrat, i kemi pas regjistruar në QKR, në Totora, u bën 7-8 vjet. Ne s'kemi asnjë përgjigje, asnjë gjë. Nga puna po na hoqën, edhe nga puna na hoqën dhe letrat me vlerë na i kanë marrë. Tani ne s'dim se çfarë të bëjmë. Ne kuptoj. Kam shtypin që duhet ndjekësh, duhet ndiqet çështja, nuk ke çfarë të bësh tjetër. Po si ta ndjekim, çfarë të bëjmë, ku të shkojmë, se neve kemi vajtur. Me rrugën ligjore, në gjykata, nuk e di çfarë të bësh tjetër. Rrugën ligjore, në gjykata, ka shumë fakt që hiqen me pa drejt nga puna, absolutisht. Edhe në shtet po e posa herë. Është problemi që neve kemi dhënë gjitha ato letra me vlerë dhe neve s'kemi marrë asnjë gjë deri tani. Tashti neve kemi vendosur që të mblidhemi gjithë punonësit si në përrethë, edhe në Tiranë, sepse është gjithë Shqipëria që ka dhënë letra me vlerë, gjithë Telekomi. Shumë mirë do bëni, shumë mirë. Po thash me janë gjë nga ju. Nëse mund dal një vendim. Okej, të falenderoj, të përshëndes, të falenderoj. Vjojnë presim tjera mendime, tjera telefonate, vjoni telefononi që bëni pjesë emisionit dhe shprehni mendimin tuaj. Urdhëroni. Ani mirëmëngjesi. Mirëmëngjes edhe nga na ime, cili është mendimi juaj për temën e ditës sot? Ju flas nga shoda, është një temë shumë e mirë, është shumë e kapur tamam jeni. Po, faleminderit. Mendimi im është kështu, Andi. Po. Janë dy gjëra të ndryshme, janë dy gjëra të ndryshme nga njëra tjetra. E zotëria janarin është ky kryeminist që sot që ka të vritë ata persona, kurse Gërdesi është një fatkeqësi që nuk ka desh asë qeveria për përmenoja, ka kanë fatkeqësi. Shiko, te zotëria janarin do të përgjigjet, po shiko më përgjigj ky kryeminist, një kryeminist arrogant. Okej, shiko të them një gjë. Me që ju i ndat kështu këto ngjarje, unë them, apo dhe... Andi nuk i ke quti, Andi atë unë si kam quti për mu bratje, Andi. I ka quti Edi Rama edhe i ku unë kështë atje të dy kulla dhe ashtë një kërminisë barrokash, e dita prati jam e t'ju. Pa nuk i ke quti mu bratje, zëtë një, asun. Në në alam shpjeti për vritan njëzat me strukë. Jo, unë thjesht diçka duhet të them, nëse më lejon. Me që i ndat kështu, unë apo familjarët e viktimave të dy ngjarjeve, kam përshtypjen duan drejtësinë. Duan drejtësinë. Shërëndësi ka, ose kush qeveri e ka bërë, kush i ka quar, kush duan drejtësinë. Të drejtu Shqipërinë nuk delën, nuk jetojnë ma zëtëni. Zëtëni, nuk jetojnë sa tjerë këtë kërëministë, për zëtëni janajnë, kurse këtë fatkesin e Gërdesit, aja do të shkojnë dhe në fëmë. Na e kuptoj. Okej, mirë, është më Jure për emisionin. Të falenderoj për telefonatën, në dyja rastet, edhe nëse i ndajmë kështu pra me anë politike, unë them që duhet drejtësi. Familjarët e viktimave, edhe ata që humbën jetën, kërkojnë drejtësi për dyja ngjarjet, qëndësi ka kush i çoi, kush ishte në pushtet, kush e bëri, e të tjerë. Kam përshtypjen që ajo që meritohet së pari është drejtësia. Ajo të vjen në vend. Përshëndetje. Për ngjarjen e 20 janarit. Po. Dihet që kush e organizoi. Ai që organizoi ishte Edi Rama, u çu kundër Ilermet. Po. Ilermet i futi krahin dhe qeverisi 4 vjet. Dhe si është problem, e bani edhe president. Që ajtë një gjanë foli edhe parafolsi. Besoj që kjo nuk ka nevoj për koment. Po. 2 vetë, 2 njerës kishin kënë, pa njerës gabova nuk duhet me i thanë, kishin kënë për këtë popull, Enver Hoxha dhe Edi Rama. E ka lëshë sa ma mirë. Okej. E unë përshëndes për telefonatën. Marim tjetër opinion, urdhroni. Mirëmëngjes.
Mirëmëngjes edhe nga Naime, cili është mendimi juaj? Mendimi me që po flitet edhe për Gërdetin dhe për 21 janari. Një gjova këtë parafor, që në dhe janë dy paraforës tjerë, nuk e di se në ishi këtë, po është turp që sot të ndash Gërdetin dhe 21 janari, ku që asu si sfatë dhe ju në fjallën tuaj me ato telefonusin, po pikërisht edhe unë atë jam duke të pranë të qitë. Edhe Gërdetin dhe 21 janari nuk ndahen politikisht. Se kush i grumulloj, se si i grumulloj, se si erën, ata ishin në protest. Me 21 janar dolën në protest, edhe nuk dolën të flasim të jemi nesër. Që për një drejtësi që flasim telefon, drejtësi në pën drejtësia. Se ku se ka fajnë. Po, është turp të diskutos që të japësh drejtësi ti si qytetar, ti të telefonu që merë, që thua që 21 janarin e bëri e Tirama, dhe Gërdeci ishe fatkeqësi. Të dy e kanë qenë krim. Si Gërdeci, krim shtetëror. Edhe këtë du të faktoj drejtësia, edhe 21 janari, krim shtetëror. Pra, të dy e parët, edhe 21 janari dhe Gërdeci, për mendimin tim, nuk duhen drejtuar politikisht, por duhen drejtuar me drejtësi. Ashtu si statë ju, dhe më vjen keq për ata telefonus që i vazhdojnë dhe i bien davullës politikisht. Dhe nxjerrje fajtor, një ka majt, një ka djap, një ka që dhe fatkeqësi. Nuk është fatkeqësi kur Gërdeci. Gërdeci ishe një krim shtetëror i organizuar nga qeveria saj kohë. 21 janari përsëri krim shtetëror, po se ku që ka fajnë, se si i grumulloj, sepse javë të u vranë 4 qytetarë pa fajshëm. Edhe të vizën 4 qytetarë pa fajshëm, pse kanë ndarë të i pruaj e Tirama, edhe ti ke dhe drejt i vrasës, por kjo është, nuk e di qa logjike mund të hyrë kjo. Edhe këta njerëz që nuk e gjykojnë në këtë mënyrë. Nuk gjykohet kështu. Dhe unë mendoj që t'ja lëmë dorë drejtësisë, Unë them që duhet bërë drejtësia, nëse drejtësia kur vete në vend dhe i gjen prova, përfshirë Tirana, Berisha e tjere që rëndifikat, bëhet drejtësia, le të përfshi këtë doj. Kush ka qenë implikuar do të përfshihet. Bravo. Unë nuk, ne si qytetarë që marrim telefon me atë temën që ke dhënë tjetër, ne nuk le takon të dhëmë drejtësi për 21 janarin dhe për Gërdecin. Ne le takon të flasim drejt e të themi, këto dy ngjarjet kanë qenë korrupsion, kanë qenë krim shtetëror. Se si ato ta vendos drejtësia, nuk kemi të thënë ne qytetarë se kështu bëhet një ndarje dhe bëhet një favorizim. Qoftë një spat, qoftë palosjetër dhe asnjëherë nuk kemi drejtësi pavarur. Për në vetë drejtësia sot, unë jam shumë dakord me atë tatën dhe tjerë ka shumë bukur dhe më përqen ajo ideja jote, ashtu duhet të jetë drejtësia duhet të vendosim mbi gjithçka. Okej. Mirë, të falenderoj. Falenderoj për telefonatën, uroj një ditë mbarë në mënyrë që të marrim me të tjera mendime dhe të tjera opinione. Ju përshëndes. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Dhe nderuar gazetar. Po, përshëndetje edhe nga Naime, cili është mendimi juaj për temën e ditës sotme, e kemi edhe në ekran. Tema ditës sotme ishte shumë e goditur për vetë datën që ishte dje. Data 15 mars, lufta e tretë botërore në një fshat Shqipërisë. Në fakt, shpërthimi, sepse gjithë e kemi përjetuar nga pak ata kryeqytet. Shpërthimi ka qenë shumë i fuqishëm, edhe në banesën time afërsisht zonën e Saukut e ku dëgjon. Çfarë ka një shpërthim i fuqishëm sikur kishte ndodhur aty afër, jo sikur kishte ndodhur në cepin tjetër të Tiranës. Po ishte barabart me një... Po? Ishte barabart me një bombë atomike. Shumë i fuqishëm ka qenë për Hiroshimës. Modeli Hiroshimës. Në Japoni. Kjo ishte shkaktuar krim shtetëror, tamam e përcaktoj me vend, krim shtetëror i shkaktuar nga qytetarët e atëhershëm andi. Për t'ju rikthyer temës ose pyetjes eksaktësisht, është bërë drejtësi, është dhënë drejtësi në lidhje me këtë ngjarje apo nuk është dhënë dhe dosjet duhet të rihapen? Si mendoni? Kush tjetë të drejtësi, të lutem, andi, më dëgjon? Po, ju dëgjoj, patjetër. Kush tjetë të drejtësia Drejtik Lalla? I zvegla e Sali Berishës? Kush tjetër të suita Drejtik Lallës shikte në përprovurit e rrethave të rrafshuar një fshatit të drejt 26 persona e 300 flagosur, atë luft nuk janë flagosur, nuk janë varë atë persona, që kur të kishtë plak lufta. I njëjtë, që edhe 21 janari që u vranë 4 persona, nuk i qoj i Rama në kufin luft me Serbil, ose me Greqin, i qoj për para ministrisë dhe mështonin për pa punësi, për vjeve për korupcion.
Nuk i qenë Serbi ose në Greqi qoftotit. I qenë majestatit vetë në ky qytet përpara ministrisë. Ky ministrit, i cili rritet me sniper, që dhe gjave vetë në emisionet në televizive, që rritet me sniper në pasengere. Mirë, me që kuptoj do të thotë që s'është bërë drejtësi dhe duhet të rihapen. Kjo është thelbi i desturi. Absolutisht, nuk është bërë drejtësi. Do të hapen direkt doset edhe të verifikojnë deri në fund. Edhe diçka tjetër andi. Po, e fundit. Jemi shumë ignorant, lutëm. Shumë ignorant, po një që foli sot nga Shkodra në drejtimin tënd, ç'lidhje ke ti me qeveri, ti je privat o vlla, nuk të pagun qeveria. Jo, fare. Larg qoftë. As nuk zvedhe. Larg qoftë, jo, privat. Ai nga Shkodani zvedhet e skuqet, kur i flet për Sali Berishën, që e mbyti në 2019 herë mbyti për 3 muaj. 19 herë. E Vladimir i gjys i mbytur komplet në Shkodra. Qeshte Josefina qeshte parlament, e kemi ba Venecia, thotë Shkodrën. E kemi ba Venecia. Okej. U binde dhe, nuk kam asin lidhe as me qeverinë, as me opozitën, jam këtu për gjuar mendimin tuaj. Andi edhe diçka. Nuk e marrë të kishë fare dhe, po. Një palë kombinose peshkatari, për një më e gjysë që ne di e mytur Shkodra, një kombinose peshkatari vajtë 100.000 lek kushtote. Se ne di Shkodra, që nga buna, o boti, dajtë një zëdrimë deri në parruc, det, komplet. Po, okej. Mirë, falenderoj për telefonatën, do të shohim disa komente në rrjetet sociale. Silvana Gjoci shkruan, krye prokurorja ka shumë dosje për ta, por kanë frikë se mafiozët e djathtë kanë sistemuar gjitha në favor të tyre. Xhemin Ziri shkruan, të hapë gjithë dosjet nga komunizmi deri më sot, dosjen e Semita i rritë më vjen keq se kam kaq kohë që mundohem të lidhem dhe ndoshta nuk lidhet dot zotria. Provo përsëri, domethënë mund të jetë linja e mbi ngarkuar. Selami Fezullari shkruan, dosje duhen hapur, Gërdeci ishte një tragjedi e paralajmëruar nga pushteti i Saliut. Vrasjet e 4 pafajshme, 20 janari, vjedhja 240 milionëve të rrugës së Komit nga Basha, dosjet duhen hapur që pas 90-s. Pra, le të themi ka një mendim edhe në komentet që bëhen në rrjetet sociale, por edhe nga ata që telefonojnë që jo në këto dy dosje, dhe këto çështje dhe ngjarje që janë nga më të rëndat, por edhe ngjarje tjera të rihapen. Këto janë para disa nga komentet në këto momente, pres një tjetër opinion në studio këtë herë. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Alo. Urdhë, mirëmëngjes, gjë shumë mirë. Mendimi juaj. O Andi. Urdhë. Ju falenderoj shumë për emisionin tuaj. Unë të falenderoj për telefonatën. Për sa i përket Gërdecit, nuk jam në gjendje me të shpjegoj me të thënë drejtën, ajo është një fatkeqësi për gjithë ata banor që kanë pas përreth ato depo. Shpjegim të madh ashtu nuk t'jap dot, unë thjesht them që ju mendoni se është bërë drejtësia, është vënë drejtësia në vend lidhje me këto ngjarje, apo nuk është vënë drejtësi dhe duhet rihapen dosjet. Kaq u pyes, në perceptimin tuaj. Në rregull, kurse për 21 janarin ditë them këtë. Po. Që i ka fajet vetëm Edi Rama. Se u shu i pagoj njerëzit me 200.000 lekësha e dulin demonstrat kundra policisë. Po? Si shtrohet pyetja prap. A pa ti mundësi më vra edhe ma tjerë, edhe tjerë përveç 4 vetëve. Tu vran vetëm 4 vetë. Pra ishin gjitha mundësit më vra edhe ma. Po? Prandaj, edhe ata që i kanë vra, kanë shqit në tepër mjeshtrit madhe. Okej. Nuk i ka vra Berisha, asnjëherë, nuk ka pas çare për pa i vra, se nuk do tu shpërdatë turma fare. Kastisha, ju falenderoj shumë. Falenderoj edhe unë për telefonatën edhe për mendimin e shprehur në studio. A duhet të rihapen dosjet e Gërdecit dhe 20 janarit? Kjo është pyetja e ditës sotme. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, cili është mendimi juaj? Po, përshëndetje. Edhe unë ju përshëndes. Themeli i një sistemi është drejtësia.
Po. Dhe tema që diskutoni sot në ekran, është shumë e drejtë, por shumë e vonuar. Populli thot, hekuri rrihet me të nxehtë, kanë kaluar 10 vjet, 12 vjet, 5 vjet, janë të tëra këto ngjarje, nuk është një e vetme. Po? Besoj jemi dakord, ë? Patjetër. Për mua, si emigrant, je shumë i nderuar. Po. Shqetësimi, respektoj temën e ditës, shqetësimi si qytetar është, janë bërë një 2 rrugë të reja, të një lagje drejt këtu në qytetin e Prensit. Me dashje, pa dashje, nga pakujdesia, nga pa atësia e punojse të komunalës, që i thoshin për para të ujësjelës, janë shkatëruar. Dërgoni korespondentit tuaj të verifikoj biles në njërën që të qonë të spitali, ka në mes rrugës asfaltit, që ka 6-7 vjetë që është bërë, del ujë, gurgullon ujë nga që janë blokur kanalet. Ndërsa në rrugën tjetër që është truar me qivole, është shkatëruar nga ndërtimet, është shkatëruar nga defektet e ujësjelësit. Ky është një shqetësim që nuk i bie në sy as zonjës kryetare, as atyre drejtore që janë bërë me bollek në bashki. Më kupton? Po, e qartë. Ashtu. Kaloha në përqytet para 2 ditësh dhe shikoja që plerat ngarkoheshin me fadrom, sepse fondi të 750 milion lekësh duhet të bëhet monopolje kryetarës bashkisë. Tani qofse ngarkohet me fadrom do të thotë që s'pas ka kosha fare, po i hedhin kështu. Po, koshat nuk i marrin more, miku im i dashur. Nuk kanë dalë jashtë koshave atëra. Jashtë koshave janë bërë që pritet tenderi, shtyhet ta shtyjim, në një qytet shumë të vogël, si Prensi, që ka qenë mrekulli e atyre banoret të hershëm, e atyre minatorët të nderuar. Shqetësime të drejta, në fakt në Prenjas të shohen. Edhe atyre ushtarakve që kanë qenë edhe me shumit se ishim zonë kufitare në kohën e sistemi të nderuarit Enver Hoxha. Okej, mirë, të falenderoj. Ato epitetet që ju vejnë ne telefonusit, ato të lutem si shok, si mik, si vlat. Cilat epitetet? Mos i merr në konsiderat fare. Detyra juaj është ajo që po bëni. Prandaj ju përshëndes, ju uroj gjithë të mirët, një ditë e mbar. Edhe unë uroj një ditë të mbar. Në qoftë se thoni që detyra ime është ajo që bëj, do të thotë që e bëj, kështu që kjo është e rëndësishme. Të falenderoj edhe unë për telefonatën. Presim tjetër mendim. Urdhëroni, ulini pak zërin e televizorit. Përshëndetje, cili është mendim juaj për temën e ditës? Lidhje me pyetjen në ekran. Po. Unë mendoj se duhet të hapen jo vetëm Gërdeci, edhe si një janari, po duhet të hapet si 70 ditë para folës, edhe rruga e Kombit, duhet të hapet edhe shumë vrasje tjera si Ovdashi, si Azem Hajdari, Gjindi, e tjere. Duhet të hapet bile janë shumë vënum. Gërdeci ishte një tragjedi e madhe, ishte një Hiroshim e vogël, por që nuk ndodhi në lufte, por ndodhi në paqe, që të regoj korupcionin e pushtetit të asaj kohërët. Unë do të marrë 2 shembuj, vetëm të lutem mos ma ndërprit. Po, shkurtimisht. Unë do të 3 minuta. Shkurtimisht, po. 2 shembuj do të jap. Para 2 vjetë ose 3 vjetësh në Hindi u boni një tren për plasin makinë, sepse ai që drejtonte atë traun nuk e komandojnë kohën e dur. Ministri i transportit të Hindisë me sekonda dha dorëheqjen. Mos harro se India është një vend me mbi 1 miliard njerëz. Edhe një shembull tjetër. Disa turistë bullgarë erdhën para 3 vitesh, erdhën në Ohër, u mytën, edhe ministri i Brendshëm i Maqedonisë dha dorëheqjen, pavarësisht se presidenti nuk e merr ato. Disa në Shqipëri vriten njerëz, zhduken, vidhen edhe nuk dënohet kërkush. Prandaj kjo është shumë e vonuar. Lidhet me parlamentin e djeshëm. Dëgjon? Po, patjetër. Pam të në parlament, atë e flamur nogën edhe bashën në fotografi të shpijave të shkatruara, dhe kjo është shumë e vërtet. Por si nuk të avzorën
ai doga vilet e vetë të gjithë dhe lalësit, si nuk nëzori vilet e Berishës të gjithë dhe lalësit, si nuk nëzori dhe vilet e Gjirberës e tjere të gjithë dhe lalësit. A këto e në të që qajtë halës e poplit, apo të Josefina Topallit, që rritë e Tjeron edhe be për 700.000 lek djeta, që kur vitë çdo ditë nga Shkodra, edhe qade e përlodhi për varfrinë e këtij populli. Kush i beson do? Kush i han to pasanik që kanë vjedh e që janë pasurë në kurrë popullit, duhet të hajnë hallin ton, hallin e popullsve, asnjëherë ndodhje. Kjo është i mashtrim, kjo është i demagogji. Mirë. Të falenderoj për telefonatën. Këtë pjesë fundit e emisionit mundoni të jemi sa më konciz edhe shkurt mendime që marrim sa më shumë telefonata. A duhet të japin dosje të Gërdesit dhe 20 janari, kjo është pyetja e ditës së sotme. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes edhe nga Naime, cili është mendimi juaj? Mirëmëngjes Andi. Po, ju dëgjoj. Mirëmëngjesi. Si kjo si është problemi? Po. A është më mirë, ka thënë populli, më mirë vonë se kur. Po? Problemi është, Gërdesi 1, 20 janari 2, Qezi 3, Armoja 4, nafta, Ari i Zi. Kush i ka shkatëru këtë prona? Këta janë tanë pasuri e popullit shqiptare që e kanë ba me dirës dhe me gjakë. Kush i shkatëroj? Drejtësia ka vend sa të dush ti. A me nëse të në vend, kjo është kisap tjetër. Ata që e kanë ba këtë problem, dhe i kanë shkatëru këtë prona të popullit, këta janë durk. Këta duhen litarin të rekomësin mes qytetit. Si ta di në gjithë popullit se këta kanë shkatëru. Unë flasë nga i zonë, ishe për mëtën e Shkodrës, po presim për mëtën tjetër. Po pse po e presni, duke sigur po presim në lajmë të mirë, tani? O, kësh lajmë i keq dhe mos i takov të askuj. Po pra? Po, problemi ashtu. Kena 6 vjetë që presim dëmë shpërblimin dhe nuk na e jetë njëri. Po talëm me këtë popull. Nesër për vatime, edhe për pushtet lokal, do të vinë si zagarë për shpia, do fusin sekset, korjerat, e ata spion të e tyne. Sepse prapi du në postet për me vjës të popull. Zëpnim qo se këtu ka shtet. Dëmë shpërblejë popullin, plëtsoj kuset, qaj të konë shtetit, dhe më rri taksë. Sa të gëtë taksin e shtis, 30% taksë e toks, 10% thot komisioni, ku ashtë komisioni këtu? 15.000 lekin vjetë për gjelbën për terra, 15.000 lekin vjetë për pastrin, unë i kam posat 5 km lartë. Unë s'kam gumaj vaksin, ma gëtë një takis dhe 7 vjetë. E kuptoj. Oke, mirë. A, kuptoj, Radi. Unë nuk e dhja i mërë vesh këto, po komunikojnë të përne është asë tjetër. E qartë. Mirë, të falenderoj për telefonatën, mendimin edhe për temën e ditës, apo edhe për këtë problematik të për zonës përmbytjeve që keni shumë drejtë, kemi qartë themi. Përshëndetje. Përshëndetje janë. Mirëmëngjes nga Naime, cili është mendimi juaj për temën e ditës së sotme? Tema e ditës për sot, po ka thënë një fjalë që hekurit do me të nxetë, se farkëtari nxetë e hekurin dhe i binde shpejt se po të stojsh a i he. Nuk e përthyën dhe dot pastaj, nuk e këtën dhe dot. Po kjo për temën e kam. Po. Kjo duesh që në atë kohë, 10 vjetë, ngushëllime atyre familjarve dhe nga anajme edhe sot pas 10 vjetëve, po këta i kanë kopsitur gjera të zotri. Ata që janë shkaktartë, Sali Berisha nuk njifte kunatin që rinte atje, ndërsa Fatmir Mediu ishte ministri mbrojtjes përgjegjësia kryesore mbi atë, edhe ai qëndron sot deputet, Saliu deputet, dhe Shkëlzeni Livavis na i do qefi, ndërsa Trebicka donë të të vinte për gjallë dhe kërkoj dhe e gjeti, se i themi në një këtena Antona, me meti në përmetje kërkoj dhe e gjeti. Tani, në gjyqet e ato nuk ka shbejnë, edhe atë të marku të hapë dosjet, kjo punë është, si i thonë, një gjetë kotë, do më thënë, kur bubullin shumë nuk bjeshi, shurbat janë të mëdhapa, ata janë vëndën ku janë, ata nuk i gjenë gjera, si në gjenë për kemë të hynë, ndash për 21 janarin, ndash për Gërdecin, ndash për shumë vepra penale tjera që rëndojnë mbi pushtetarët, dhe kjo punë nuk ka për të bërgje, po nga të resën më madhe bëjnë dhe avokatët, se ata s'janë avokatë, se avokati ka bërshko për drejtësia, do t'japë drejtësia si që ka drejtësi, ata janë avahajtut. Për mendimin tim. Faleminderit, ky është opinioni im për këtë sot. Falenderoj për telefonatën, patjetër që opinionin e gjithësilit për jush duam, kështu që tuajnë e morëm, e respektojmë. Presim tjetër mendim, mirëmëngjes.
Mirëmëngjes, a duhet rihapen dosjet Gërdeci 20 janari, apo edhe dosjet tjera si që shtojnë këtu, apo është vendosur drejtësi për këto ngjarje të rënda? Si mendoni? Po, jam dakord me këtë parafolsin, që gjërat janë kopsitur dhe dosjet nuk do të hapen do. Pse nuk do të hapen dosjet? Pse? Sepse në 2017 Parlamenti i Shqipërisë votoi një ligj me shumicë vote. Nuk më kujtohet në prill më duket. Po nëse, po për çfarë? Ajo është e rëndësishme, për çfarë? Atëherë, ja ta them unë për çfarë, se ne shqiptarët nuk shikojmë se çfarë bën parlamenti. Dhe votoi një ligj për amnistinë e politikanëve, që do të thotë, të gjithë politikanët që kanë patur një gjyq dhe e kanë mbyllur prokurori, po kanë kaluar 5 vjet, nuk kanë të drejtë me të hapin dosjet. E vërtet është, e mbake mund shumë mirë, më kujtua dhe mua tani. Dëgjon. Bravo. Ajo e, sepse nuk ka, Arta Marku nuk ka të drejtë, sepse këtë ligj këta e çuan në kushtetut. Dhe nuk e s'kel do të kushtetutën. Dhe kjo është ajo kopsitja, që nuk hapen dosjet. Prandaj neve si qytetar duhet të ngrishim atere kur ata aprovuan të ligj, duhet të ngrishim para parlamentit që të thoshim që ky ligj mos të votohet. Dhe këtu është, mua më vjen keq për ta që janë vrarë, që kanë humur familjet e tyre, por është tallje kjo që bëhet, sepse ata i kanë mbyllur gjërat. Dhe ja do vi prap viti mot, e do ta shikoj si të kemë në vend prap. Prandaj unë të them si qytetar, po je vërtet, gazetari zoti, nesër vyr një tem për amnistinë e politikanëve. Pse u votua ligji në parlament me shumicë vote, që e ka votuar parlamenti, pse e ka votuar këtë? Dhe ngrihet temën nesër, e sa do të populli. Kjo është e vërtet, të flasim me ndërgjegje. Okej. Atëherë ditën e mirë dhe miru pafshim. Ditën e mirë edhe unë të përshëndes, shohim disa komente në rrjetet sociale. Sabar Ramadan shkruan, këtu shoku thot Pislëku është bërë mullar, nga dhe kap më parë i shkreta, pra e ka për Arta Marku në këtij vendi vetëm Zoti i bën derman. Toni Montana, kështu që regjistruar në Facebook, shkruan, po duhet hapet e hetohet, si që duhet fajtorët të dënohen dhe të bien qetë shpirtër edhe tyre që u prekshin në paqe. Do të shohim komentet tjera, ka shumë komente në fakt në lidhje me temën e ditës së sotme. Vana Habasi shkruan po dhe sa më shpejt. Artur Ferati janë shumë të vonuar, thot Valentina Bajram Kamberaj, të hapen dosjet se u bë hataja në njerëz, po pak si vonë është. Zenepe Jace shkruan po si jo me po të madhe, Nada Leo shkruan po pa tjetër është shumë vonë tani për drejtësi. Liliana Torishtë shkruan është vonë tani, Fori Luli shkruan po duhen hapur Gërdeci dhe 21 janari. Brizita Sheu shkruan po sigurisht, Mustafa shkruan po sa më shpejt. Këtë janë disa prej komendeve që kam lexuar her pas here, patjetër në këtë mënyrë bëni pjesë e emisionit. Ne presim tjetër telefonat në studio në këtë momente. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mund të flisni? Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, edhe nga Naimet, cili është mendim juaj? Po, zoti Andi, më dëgjon? Po, patjetër, ju dëgjoj shumë mirë, vjoni. Një gjë, zoti Andi, duke lexuar këtë temën që keni vuar ju në ekran, më lidh një pyetje. Si ka mundësi vetëm 21 janari dhe Gërdeci, ku është 9 janari dhe pse? Po, mba përshtypje shumë, sepse 9 janari është ajo ku... Edhe ato e përfshim. Jo, unë lexoj çka ka shkruar me aty, mos e se çka përfshin, nuk e di, mund të ketë shumë gjëra më poshtë. Dakor. Shiko, ne kemi mundësinë që edhe flasim, domethënë jo thjesht çfarë lexojmë aty, po edhe flasim, kështu që e zgjerojmë temën, prandaj të them. Po. Se kemi mundësinë të flasim, nuk është se komunikojmë vetëm me gjeste dhe duhet shohësh atë aty. Po, kisha 2 fjalë, unë flas nga zonat e përmbytura. Po, e kuptoj, patjetër. Të Shkodrës, gjatë natës zoti Andi niveli i ujit rritet mjaft më shpejt. Po, ndërsa gjatë ditës jo më larg se dje ngrihet prefekti i Shkodrës dhe thot
situata, thot, është në monitorim, thot. Firza, thot, është në gjenjen më kritike, thot, në pikën kulminante, si thot, na mekanika në pikën e vdekjes sipërme. Po, more zotni kë, më mbjen keq kë, a ka verbua, ka qerrua, apo ka rrjell, apo kësa i thonë more zotni, me të vëra natën dhe me të fjajt ditën. Shkurt me 2 fjallë. Të mund. Po pse? Si e të mësoni ju situatën që thoni këtë gjë për prefektin? Po ku është monitorimi more zotni këtu, ujt vazhdo në rritet, ujt rritet dhe situata thot është monitorim. Ku është monitorimi more? Kur të në mytis si në 2011 që u mytëm për 24 orë, njëhem në nodje, njëhem për mytën tonë. Po ku do të qojnë, prap? Dhe më shanej, ku është qeveria more? A ka morë vesh kjo qeveri? A ka morë vesh kjo qeveri që janë përmyt, more? Në përmjet e kronit tënë, i thëmë, janë përmyt edhe komunistat, more, thashin këra, jo vetëm demokrat. Janë përmyt 2 palët, more. Ku është qeveria që nuk vjenë në Shkodër? Ku është zëmendës kryeministria, more, që është nga Shkodëra, që nuk shkën të shohë këtë zënë, more? Po këta, kjo qeveria është për qeveritar, more, nuk ka për popullin, more, me që shohim na. Deri kur kështu? Dhe sa vazhdojnë me prit këtë popull që nuk njihet në kom, more? Me rëzumër këtë qeveri që nuk ka për popull. Edhe në parlament nuk njihem tjetër, vetëm sharjet njëni tjetrit, vetëm duke i qitë palave të lëshesh njëni tjetrit, vetëm drog e krime. Me patur fësin më të mëllë dhe për popull nuk diskutohet asgjë. Ku është për rritja ekonomike që thot është rritja ekonomike, more? E populli është të shku drejt funit, more. Po dje për popullin... Po ku është rrit, more? Për popullin diskutuan ata dje, vetëm për ndimin ekonomike, për popullin diskutuan, apo... Po ku është ndima ekonomike, more, ondi? Ku, more, ondi? Po kjo hoqi ndimin ekonomike. Unë nuk jam pjesëtarja saj. Po pra, kjo hoqi për ndimin ekonomike. A i thot, hoqa 19.000 që nuk meritonin të merë një ndihmë ekonomike, 70.000 që meritonin. Kështu tha i di afërsisht, me pak fjalë. Po ne isoma, mund të flasë qatë doj. Unë flasë qatë shofë me sy, unë flasë me fakte. Kurse televizioni tjetërën. Mirë, përshëndes, falemnderë shumë. Përshëndes të dhënë, të falendroj për telefonatën, problemike madhe mbetet ajo zonën e Shkodrës për mbytjet. Me të vërtet, natën shtohet nivelli ujt, ditën thuhet që gjendja është në monitorim. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Adi. Mirëmëngjes edhe nga Naime, cili është mendimi opinioni juaj? Për sa i përket Gërdecit, aty është një krim shtetëror që u bë në asaj kohë. Arsye sepse për çmontimin e prevave të barutit, gjithë këto u bë vetëm për korupcion. Këtu ka uzina, ka fabrika, që është uzina e Poliçanit që monton, që nuk pësohet asnjë. Është një vrasje direkt e shtetit. Në radhë parë këtu do të dënohen ata që mbuluan këtë krim, te prokurori Adriatik Vllalla, me shok. Edhe në radhë parë kryeministrin atë kohë që nuk dha tërheqje në ministrin mbrojtjes së gjithë me radhë. Dhe nuk pësuan asnjë lloj vetëm qëndruan në pushtet vetëm për korrupsion, sepse kishin rinazin afër. Për sa i përket 21 janarit, shteti, populli ka të drejtë të protestojë. Shteti i vrau, delur Zimbasha fletat e Bilbil. Qa përgjësi e mban ti që të vrave 4 kryefamiljarë. Prandaj nuk i falet ati lloj shteti dhe tani flasin Bilbil. Prokuroria duhet i hetoj që nga fillimi, jo të rrinë të bëjnë se hirë. Oke, e kuptova. Mirë, të falenderoj për telefonatën, se jemi në 5-6 minutë e fundit, marrim edhe disa telefonatët tjera apo mendimet tjera, urdhëroni. Mirëmëngjes nga Naime, mirë ju dëgjoj, cili është mendimi juaj për temën e ditës? Unë të shimë të thonë drejtën. Po. Unë do të flasë jetë për përmytjet të në Shkodrën. Po, pa tjetër, edhe për ata ju dëgjojmë. Në gjithë është përmytjet që bo. Shteti nuk i merë parasysh asnjë lloj problemit, asnjë lloj gjajet. Unë për ta themi ka që gjatë. Që mileti lëvizin në makina, shkën e shofin sa derdhet ujë, sa sharkohet ujë. Tashi këtu është bërë një katastrofë e madhe, që kena miqë e shokë, unë jetoj në qytet.
Kina një ke shoq, a gjëna milionat milionë ashtu. Ba me piku pak qatia është shpijis, që është të njësë. Edhe është problem. Edhe, jonë mes të ujet. Edhe ka shpërë, edhe jo me edhe të shulli më një firmë, bele shifni, reklamone, ma se pa një kështë që me kemë. Jo, ne kemi për cilë, shdo gjë edhe tek për mbytit e gjitha, po ato mund bëjmë të pasqyrojmë. Pasqyrojmë pak i tiju ma tepër, a ke prasysh, mas edhe i tiju ma tepër. Okej, mirë, që se mendoni se duhet më tepër pa tjetër edhe të të bëjmë. I kaqë. Okej. Mosë me, e se diçka tjetër. Po, shkurtimisht, ludhem. Po të gjëjë të telefonatat e mërëshme. Jo gërdeci, janë në jëkti. Po në mytin drogë, ma është të rinin e tana, ma. Mytin drogë kriministër, ma po. Që është qa kë popull, ma. Në gjanë, ne jena popull frikatë sakëm, ma. Një popull se e di që në kanë bakta, ma. Në kanë shbornu, në kanë degeneru si popull, ma. I këtë kishë në dorë komunistat i këtë bane. E dira, ma, me këtë qiveri, edhe prokuroria turpi i madhit, i të madhit zëtë, ma. Aje shfa prokuroria, aje, më së mbën me thonë në fjallë që është femën e vjen keqë, aje do të një vete para. S'ka pse të ofendojmë. Ja, aje do të një vete para. Aje para për burk, 200 milionit e kuj ka qetë e që ja ble shpin. Bleja, ma, pëse se bleu një shpi, po jetoj me një hongë me guzim. Jam të vuj, të punu të në ditën, ma, në tulla në la që kusë punojme. Okej. A ke parasysh, e se jam i zoti me boj shpi për vete, aje 200 milion lek, më deklaron mu që ka ble shpin, po sa ka hanë e ka pi, sa shetiti ka ba, sa e ka shkuja shtetit, ku që në del kjo ma në shme, pra naj, aja do të me fillu për i vetit, kriministrin, ta në hajdu të të tjerë këtë maskaraj qise, edhe ti marrin të armarë, ma së me shyrë të sërive ishe të tjerë, të apuzin vetit tjerë. Okej. Falenderoj për telefonatën edhe mendimin e shprehur në studio. Nuk kemi kohë për ditën e sotme. Diskutuam për gërdesin e 20 janarin. Pyetja që drejtuam ishte a duhen të rihapen dosjet e gërdecit e 20 janarit. Morëm shkas pra nga dhjetitorit e ndjeshme. Familjarët kanë dërguar letër Arta Marku të rihapen dosjet apo edhe hetimet familjarët e gërdecit dhe ajo vetë tha që nëse ka qoftë një rrugë të vogël ligjore do të bëjnë pamundur që të rihetojmë këto ngjarje shumë ndaj. Morëm komente të shumta në studio, mbi të gjitha pati shumë komente edhe në rrjetet sociale ku ishte vendosur tema ditës sotme. Shkëputëm me këto momente, pas hapësirës publicitare, keni mundësi të ndiqni, të merrni edhe një tjetër të gazetave për gjithë ata që i humbën në orët e parë të mëngjesit. Miru ta kofshim së bashku.